Si çdo ditë jemi këtu në Ora News në emisionin Ora Juaj, nga ora 7 deri në orën 9 në fakt në pjesën e parë. Me pasqyrën e shtypit dhe me pas komunikimit tonë të përditshëm me ju përmes bisedave në studio, por po ashtu edhe me mesazhe në rrjetet sociale. Jemi drejt për drejt në Ora News, ky është programi Ora Juaj edhe për sot. Gazeta Shqiptare ka titull kryesor për botimin e kësaj të premte, Open Balkan nis në janar, lehtësohet lëvizja për Madhrat. Vučić, takimi i radhës për Ballkanin e hapur do të mbahet në Tiranë pas kryshlindjes. Ramon Beograd, jam këtu për interesat e Shqipërisë. Sot fokusi ka qenë te bizneset, punëtorët dhe studentët që janë fituesit e real të kësaj nisme. Nga janari presim që të ketë një lehtësim të dukshëm në dogana për madhrat, bizneset dhe fermerët. Plotë gjeni në faqen 2-3 të lajm kryesor. PD bashkëqeverisja do të përdoret për nga PS-ja për të marrë të dhënat e qytetarëve, kulemadhja e aksesi fuksave dhe spionëve në institucione, mbyrykbashi me një superagjenci kërkoni të zvendësoni një shtet të krimbur. Në faqen 5, vendimi projekt buxheti, qeveria do të rrisë pagat e ushtarakëve me 30%. Në faqen 5, opinion nga Fatos Soçoli, Ballkani hapur po jetësohet. Në faqen 20, opinion nga Spartak Ngjela, cila është sot ajo forcë në botë që ka fuqinë ushtarake të provokoj SBA. Në faqen 21. Rezolvohet kërkesa, gjykata kushtetuese legjitimon zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Në faqen 9. Akuzat, Gjirokastër abuzonte seksualisht prej 4 vitesh me 16 vjeçaren, përfundon pranga 53 vjeçari. Në faqen 8. Pandemia, rritet numri i vdekjeve a Covidi, 4 viktima brenda 24 orëve. Emrat kadastra lista dhe reja të 1710 pronarve. Në kadri certifikatat dhe prosis për lushnjë në faqen 22 dhe 23. Rëkoshojmë gazetën Telegraf, lajmi kryesor për sot. Modeli i mjerimit që po krijojmë rrezik për të ardhmen e kombit. Analiz nga Marash Gilej, për të mësuar të vërtetën, shiko modelin e njeriut të ditëve tonë. Na duhet patronazhisti, njeriu i paditur, hipokriti, servili, i nështruari dhe interesaxhiu, që për të dukur modern, le mjekër, ruan kokën, pi alkol, mbjell hashash e të tjerë. Shkollat, universitetet dhe qoshet e pallateve po mbyten nga hashashi, kurse policia kujdeset për drogën e ruan e shpërndan, ndihmon çunat, u siguron transporti me çdo lloj mjeti nga toka, ajri dhe deti, dhe po tjetë nevoja fikin edhe radarët. Sa fillon fushatat, policia hedh kapelet dhe mblet vota për partin. Në faqen 6 dhe 7, një lajmë i mirë o BSH për gënjeshtron vetë veten, analizë nga doktor Zekri Palushi, Australi, ja studimet e bazuara që tregojnë se diagnostifikimi me testin PCR nuk është përsosmërisht i sakt, dhe deklarata nga vetë shpikësi i testit Kerry Mullis, se shpikje e ti nuk kishte pasur si qëllimi identifikimin apo diagnostifikimin e COVID-19. Qëllimi i vërteti testit PCR, mos mbajtje maskës nga ata që predikojnë festivali hipokritve për të zhvatur nga të varfrit të pak të 150 trilion dolar rritje të shmimeve, leksionet e 18 vjeçares pa kultura akademike dhe udhëtimi me 400 aeroplan i atyre që flasin për të ulur karbonin. 8.000 euro për në BE, ja skema e trafikut që mbushi Shqipërin, Bangladeshas dhe Arab nga agjensit e udhëtimit, arrestohet udhërëfyesja. Në faqen 8, shturën financat publike, parat e taksa paguesve u keq përdorën, në 2020 u regjistrua në thesar 430 milion euro pagesat kontratave para 2019. Vettingu në politikë s'pak meret me çështje penale, zgjidhja që ofrua në 2016 ishte eksperiment, i nxituar flasin Sherifi dhe Xhafaj. Në faqen 4, korrupsioni 91.5% kanë paguar rishvet. Anketa alarmante Euronews zbulon se 30% e familjeve shqiptare u janë kërkuar para nga administrata publike gjatë 12 muajve të fundit, ja 8 institucionet më të korruptuara që kërkojnë për rishvet. Shëndetësia 63.1%,
Bashki 33.2%, policia 18.1% dhe vazhdojnë me hipotekat, transportin, OSHE, UKT-n e të tjerë. Ja lista e plot. Në faqen 3. Politik dhe aktualitet. Ballkani i hapur, Rama më shumë mbështetje për biznesin, ambasadori Akim takohet me drejtorin e policisë Gjedistano të ruhet li zbatimi nga çdo lloj ndikimi. Kastrot Islami ka një kërkesë formale për Nongratën në faqen 2 dhe 12. Dosir nga Ylli Polovina, libri i ri me shënime komunizmin si që pash, pse në veri e pati zgjedhur komunizmin për ta mbajtur një popull sa të jetë mundur në gjendje kopeje. Arsimi, shkrimtarët dhe sinjali i rajt. Në faqen 14 dhe 15, Pedro Marco e Kol Gjumari, mësuesit e abetares, shkrim nga Beqar Skënderin, faqen 21, Lule Borë, Plotarom, në faqen 20, nga Ramazan Çeka. Hysk Borobojka, syt dhe veshët e Hostenit, Urambutka, homash për Ramadan Paspaciun, Luan Laze, Paradokse dhe Mbrapadokse, këto tjera shkrim e gjeni në suplementin Pena Shqiptare. Opinione, Ministri i Arsimit të Mbretërisë dhe Ministrat e Tranzicionit Shqiptar nga Gzim Zilja në faqen 7, divorci dhe statusi i gruas së divorcuar nga Gzim Tushi, sociolog, në faqen 13 dhe artikulli përmbyllës një shaka e vogël në vdekje në faqen 22 nga Bashkim Hoxha. Ndërkohë vjen me Liberalen, 30 qershori mbetet në fuqi. 2 vite pas depozitimit, gjykata kushtetuese vendosi të rrëzojë padinë shoqatës bashkive, e cila kërkoi shpalljen si antikushtetuese të zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Ky vendim erdhi pasi opinioni i Venecias u shpreh se kushtetuesja nuk kishte kompetencë në gjykimin e zgjedhjeve si antikushtetuese dhe as presidenti nuk e kishte pushtetin të shtynte ato pa një bazë ligjore ad hoc. Ky vendim vjen në një kohë kur 6 bashki janë pa kryetar. Disa prej tyre u shkarkuan pas zbardhjes së të kaluarës së lidhur me krimin. Në faqen 23. Më tej do të lexonin presit gazetës Liberale, Manastir Liu vaksinë për të hyrë në lokale. Ministria e Shëndetësisë, ky vendim vjen në një kohë kur Europa dhe rajoni përdor të njëjtat praktika. Në faqen 5, Ballkani i hapur, thirrje e Kosovës, Bosnjës e Malit të Zi për të bërë pjesë e nismës. Kjo nismë parashe lëvizjen e lirë të kapitalit, madhrave, shërbimeve dhe njerëzve. Në faqen 5, marveshja e Prespës, opozita Maqedonase synon këthimin e emrit Maqedoni. Në faqen 11. Editoriali Rivaliteti Britani-Francë po evolu rezik përëndimin. Në shkrimi përmbyllës koment me heqen dorë nga interesat përëndimore, Balkani bëhë sërish i rezikshëm. Në faqen 6. Vjen me standardin pas 2017-ës dhe 2021-shit, bojkotoi zgjedhjet, vuloset humbja e radhës për Bashën. Gjykata kushtetuese rrezon kërkesën e shoqatës së bashkive, 30 qershori nuk cilësohet i pavlefshëm. Në faqen 3, përzëritet skenari të Astiri, banorët e 5 majit kundër prishjes së banesave, këta janë bërë më keq se Enver Hoxha. Reagimi fort i artistit Alijei, kushdo që ka pikpamje të kundërta nga LGBT, denigrohet, sulmohet dhe quhet racist. Viziton Universitetin e Palermos presidenti Meta, djep i dijes dhe i traditës së kultivimit të gjuhës dhe kulturës arbëreshe. Detajet i gjeni në faqen 5. Reagimi dega e PD-s në Mbretërinë e Bashkuar, mbështesim mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Opinion nga Sali Berisha, drejtësia e re e kapur apo kali ngordhur Soros, Rama. Në faqen 10, opinion nga Petrit Vasili, Rama o për Balkan dhe tradhtia në mes. Opinion nga Ylli Manjani, mos u bën i legend të pazareve Basha Rama. Në faqen 11. O për Balkan, Rama e Vucic, të angërlik bëhes nga Beogradi, kërë ministri ironizon Kurtin nga Palati Serb. Në faqen 2.
Deputeti i Partisë Demokratike Berisha, modeli fitues Bylyk Bashi, nuk do të isha në krah të tij nëse do ishte luftë personale. Në faqen 5 të artikullit përmbyllës zbulohen shkeljet, dështimi veliet me parkimet, KLSH bizneset dhe ndërtuesit përdorin pa leje hapësirën publike në faqen 9. Mirë, për çollën titujt e gazetave që kishim rritur në taksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit, kthehemi në studio dhe vjen programi me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë me ju në 04-2344-720 dhe 069-670-24, ora 7:11 minuta, jemi pjesën e parë të programit. Ora ju edhe për këtë të prendet, datës 5 nëntor 2021, do të jemi së bashku deri në 8:55 në hapësirën televizive dedikuar vetëm atyre që duan të bëhen pjesë e programit, telefonata në studio, por edhe të tjere që vetëm në ndjekin dhe nuk bëhen pjesë e emision, pa diskutim që edhe për ju keni apo s'keni probleme, s'ka rënsi. Me gjitha të, ata të cilë duan të na kontaktojnë për diçka që u shqetson, nuk e sinin dot, mund të na telefonojnë në dy numra që sapo i tham pak më herët, por mund të shkruani edhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Më duket se kemi telefonat e parë për sot, Nertil, apo jo? Alo, mirëmëngjes. Një zile në sfond dëgjova. Alo, përshëndetje. Jemi përshëndetje, Klodi. Po, pa tjetër. Ujnë për emisionin. Po. Do të denacoj gjokës vitali, jo politike. Arroje për politike. Unë do flasë edhe për gjëra të në gjë i... A di, kam të bërë qokën unë, i dhe atë prapë i qimi le gilache. Më the dje. Jo, prapë të një dhe atë i qimi le gilache, i kam marë dje. Erdi në besa, i dhe i amori resetën i qimi le, do rrisë e babuk. Po bra. Mu i gjikaloj atë e sup me i qimi buk. E i dhe të e bodi i sup, i sa i hizë dhe garoj, i dhe garoj, i dhe ujë prapë supës. Ja stu ka kalu i shkreti. Gjithë mujtë. Për zoni gjot në të reqen për si vëtyrë ma s'ka atuj. Po. Edhe e mbesa i dha dhe lekë për buke dhe gjitha. Po bravo mbesis. Kjo, edhe o kjo di, mund do që se ke mundësi. Bërë mundësi me s'ke e shumë do në gjot di. Kam, kam. Me na ta kam të dhe i erë. Ne e kena të duke lagjat kështë si vëtëton në postën. A ty kena mal lekët. Postën e se madhe. Për ne, mundohë më zërë u lojë që në bimë të mërë, shkojmë atje që në Sheraku, ne nga së murë më gjëtë. E di që i mërë një atje, di? Po, jo, jo, po ta bëjë këshurë, me të tërim nuk janë të gjëra më gjëtë. Po mundohë me një gazetarë, me një gjëtë. Dhe bimë në marë një, dhe në shikojnë dhe më zë ne. Okej. Që të mërë shketër i tjeti gazetari e di këtë punë, që si e regullonë. Nga java tjetër të ashojnë pa tjetër? Okej. Okay. Shëndet familje kudo. Shkoj me telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klod. Urdhroni. Si je, je mirë. Mirë shumë. Jam ai zotëria, Klod, që të ka marrë ka për problemin e pallatëve Viktimtash. Po. Kanë marrë gazetarët të... E ke për asyrë të një, pa se ne një pjesë i kemi ipotekën, pjesë atjetër nuk e ka, kuptan? E di, e di. E kam përcjellë dhe presin përgjigje nga kadastra, në fakt. O, Klodi... Dhe po i nga smoj prapur, do. Me nga bok të nder... Jo, e kam përcjellë shqecime, kam përcjellë. Dhe problemi është tu, se ne kemi shku gjitha ne dhe ne ka nëllë dyrt për zotin. E di, e di, e kam përcjellë rastin i dashur. Rosh, falenderit, Klodi. Falenderit dhe juve, do mbetëm i kontakt, telefonin në pasere. Falenderit. Ditë mbarë për ju. Presim telefonat tjetër, mirëmëngjes. Apo mos e të prova. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zoj, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Zoj. Unë jam një dëgjuese e rregullt e juaja, por unë kisha për të thënë diçka se në çështja ka tërmeti, pallati jo në DS3. Edhe nuk në këtë përgjigja, një gjans në kanë të gjeru për palatin. Pra nuk është riparuar?
nuk është riparuara, se nuk na kanë thënë asnjë përgjigje. Hmm. Vetëm që na rrim me frikë në pallat. Çfarë thot bashkia zonjë për këtë? Bashkia na nuk në, do pritni sot sepse ka kaluar nga 23 mundet 24. Ah, edhe mund të shembet pra. Do shembet 24? Edhe mund të shembet thash. Nëse ju thon kështu që do bëhet kalimi ose ndryshimi i kategorisë së dëmit. Megjithatë ku ndodhet pallati zonjë? Kisha edhe një pyetje tjetër. Po. Unë jam... Po? Jam 61 vjeç që kam bërë vitet e pensionit me dalë pensionin edhe nuk ma shkëtyr përgjigje për vitet e punës që kam punuar në kooperativën për latë e për. Kur ke bërë 61 vjeç? 61 vjeç që i kam bërë në mars. Mm. Edhe s'ke dalë akoma? Akoma, jetoj në Laç. Po sa vite ke përveç atyre që nuk llogaritë në kooperativë? Nuk kam vite shumë, por nuk e di se sa vite. Po pse nuk ti llogarisin ato në kooperativë? Çfarë do thon? Çfarë do thon për vitet e ish kooperativës? Ti? Çfarë do thon për vitet e ish kooperativës? Ato sot ta kemi qiu kërkesën edhe s'm kanë kryer përgjigje akoma. Mm. Po si jeni interesuar gjatë kësaj kohe nga marsi dhe këtej? Jo, keni në shkut duke pyetur, po thotë do të shkosh vet atje. Si e keni emrin ju? Dave Kokaj. Si? Dave Kokaj nga Laçi. Po babai? Mark. Okej. Okay. Mirë zonjë, faleminderit të pyesim. Gjithë të mira, shkojmë në telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Klodi, jam një qytetar nga Prenjasi. Mm-hmm. Prej një muaji jam pa energji elektrike. Pse? Edhe arsyeja. Në 20 gusht, është hyrë një shtyllë tensioni nga një kamion. Ku? Pretendohet. Kabli ka qenë i imi lidhë në shtyllë, ka rënë tokë. Po? Kam njoftuar elektricistin e zonës. Jam nga Prenjasi, ja? Po të gjova, mo? Po. Po. Kam njoftuar elektricistin e zonës, edhe... Ka ardhur, e ka verifikuar, ka tentuar të drej kap, nuk e shqyuar nga komshiu aty me pretendimin se shqyqyr që osy është të do të hejt kap nga këtu. Atëherë, elektrikisht e lërgohet të apë në anë të rukës, nuk e shakon e gjinë dhe e lënë anë të rukës duke evituar rezikun, që mos kire nga kamiona po njërës të tjerë. Dakor, pa tjetër, aha. U bë një muaj që mua vetë, e ta. Një muaj dhe e pa drita? Jo, për të qo, një muaj që kapi të në tokë, njofto dispeqerin, përja pesat e një pasmeshme, asë të loj përgjigje, nuk ka rëzik të oshit, nuk ka rëzik. Në dakë pesë... Pa, mimo, dëgjo tani, një sekund, tani, cili kabull ranë tokë tani, a i që lidhë energji... Imi që mere nga shtylla në sartë. Po, pra, i nuk ka energji nësë është këputur nga shtylla. Jo, nuk është këput, si është ka ranë shtylla në tokë, është shtyrë shtylla, nga energjia nuk është këput, nga shtylla tjetër. Aha, ka ranë shtylla bashkë me telat. Po pra, është me ka lidhur, energji kisha unë. A kisha energji edhe pse ishi në tokë? Edhe pse ishi në tokë, po, kisha energji. Po, nga që ishte në tokë, është rrugë që kalon njerëz, po normale, pa makina, tjene. Po sigurisht. I kam njoftu dispeqerin e Elbasan 20 herë. Edhe sot që flasim ashtu është? Por da? Edhe sot që flasim ashtu është? Sot nuk është ashtu. Aha. Sot e kanë hequr fare kablin më buri dhe të kanë saku energjin, më ka lënë mua pa drita, me pretendimin se kemi hequr rrezikun. Po unë jam pa drita. Po pra, mund ta kenë hequr rrezikun, po a do e rregullojnë meqense kanë hequr rrezikun tani? Jo. Si jo, po. Ka një muaj. U bë një muaj kjo. Pra një muaj kanë hequr do të ishte drita. Po, nuk kanë drita. Kabli im është trepazore kam pa. Po mi çfarë zgjidhje të kanë dhënë gjatë këtyre ditëve? Asnjë lloj përgjigje. Tash i thot ka sherr me komshiun dhe nuk lejohet kapi kaloj. Po, pra, po. Mbi arrit e rrushit. Po, se ka pron private energjin komshiu. Çat merri. Ku banoni? Në cilën zonë banon ti? Në Prenjë më ke furë bukës mona. Çat merri, o zot. Tash unë nuk e di ku të drejtohem por edhe ta thosh se libazhi nuk hapin as telefonin më tash, që asgjë. Një sekondë. Ata të Prenjë si. Unë nuk e di çat bëj. Po si ja bën ti tani pa drita në shtëpi apo? Po çat të bëj unë? Ju skes. Vetë ju vetë në shtyllë. Fusim burga nga pastaj. Ma e bitë qik numre telefonit? 067 mm-hmm. 29 pa. 61 mm-hmm. 515
Emri si e keni unës? Ozuni. Kush? Alfred. Ozuni. Kjenë në stacion elektrik në Prenjës. Ok, se do komunikoj u me dikës apo të kema psirën publicitare, d'akord? Ok, të falenderoj. Në gjithë të mira, shkoj me telefonat. Mir. Tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni. Quhemi Erin Preçi. Po. Flas nga Fomona. Mhm. Dera të shpreh një problem për së përket çështjes së tregimit për rastin e tërmetit. Nuk e kanë bërë tretimin normal si të gjithë banorëve të komunës. Në të shkuptim, për shembull, juve? Në kuptimin sepse apartamentet janë përfunduar. Ne jemi dy kuror në shtëpi. Kupton? Mhm. Ne jemi të dy krye familjarë invalid, se jemi dy vëllezër në shtëpi që në një pasurë që në papaj. Në fëmonë kanë fillu, kanë dalë të emat e strehimit. Mu edhe vëllajtim prapë në kanë futur në një apartament. Jemi nëmë persona. Unë jam veti pesi. Por e di ndërruar, nuk ndahë në dy, e di që ka qënë këj problem dhe vazhdojnë që tjetë. Pra nuk ndahë në dy apartamente, pavarësi se keni qënë dy kurora në shtëpi. Kështu ka funksionuar dhe risot. Kështu ka funksionuar zotëri deri sot. Nuk e di nëse do ketë ndonjë ndryshim në të ardhmen, por pavarësisht se sa familje ose kuror, sikundër quhet, jetoni në një shtëpi e cila mund kishte patjetër dhe kishte patjetër më shumë hapësirë dhe sipërfaqe nga sa u është dhënë, janë vendosur në një apartament. Pra nuk janë ndarë në dy, pavarësisht se jeni dy familje aty, do të bëhen dy apartamente. Nuk ka ndodhur kështu. Mirë, shkoj me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mi mëgjesi. Urdroni. Dokja jam nga Tirana. Po? Deshet do më thënë për diçka që për punën e punësimeve. Po? Qeveria dhe shteti do të kujdeset më shumë për hapin e vëndeve të reja të punës. Uh-huh. E them këtë sepse ka shumë gjëra do më thënë. Po? Për shëmbull, një nga kushtet e Europës për të futur në Europë, Shqipëria, është emërtimi i rrugve. Shqip dhe anglisht. Bile kam një propozim, pa. Nuk e di domethën që në domethën si duket nga kufiri që është, domethën rreth 40-50 kilometra të shkohet në gjuhën që vjen, për shembull, në kufi të shkohet mishërdh greqisht dhe shqip. Rreth emërtimet e rrugëve shqip dhe anglisht. Mm-hmm. Për shembull hapin e vendeve të reja të punës, për shembull, çfarë ke që do të vinte Shqipërisë sikur të kishte metro për shembull për çdo qytet. Për çdo qytet? Po, metro elektrike. Për çdo qytet. Po. Po, për çdo qytet, po. Më falë, po, duhet metroja në Librazh, për shembull, kot? Po, duhet në çdo qytet s'ka, si të s'po shko në aeroporti. Në Patos, ç'duhet në Patos, për shembull? Në Memalije, në Rubik. Njerëz që jetojnë jetën e tyre. Po, kush e tha që se jetojnë, po, metroja në Puk, për shembull, ç'duhet? Po, s'ka si një gjë të keqe. Për shembull, si është më kollaj të shkohet me metro, për shembull, ja t'i jap një shembull. Si, ti je nga Tirana në një qytet me metro, mo? Ska si gjatë ke treni, për shumë, ke treni vjetër, ke stacionin vjetër e i trenit, të ngrit një stacion metroje, pos 15 rënë në tokë, elektrik, ose tren magnetik, ka qenë dikur njerë para një 10 apo 12 vjetës, ka qenë një rubrik ju Side Albania, si ta bëjmë qytetin dhe Shqiprin më të bukur, në thoni mendimet. Dhe aty mërë njerës e kishin program me thoni mendimin e tyre të shkruar, në faqin e Facebookut u Side Albanias. Ja, për shembull, si do duke lumi lana të ngrihej për shembull ke skarpatët, mbasi të pastrojë mirë, mendoj pastrimi me domun të pastrojë, bëj pastrojë mirë lana, të ngrihesh një 50-60 cm me gips betoni, me lampë edhe me ca drita kështu. Bukur do ishte. Lampa LED edhe domethën pjesa e gjelbërt me jeshile. Po mirë do ishte. Si do duke nga sipër. Jo, interesante si ide. Ose ndriçimi i fshehtë për shembull ke ura tabakëve. Po. Kishin ca peshqë aty. E bukur fare ajo, ajo është e papar, si akuarium për shembull. Po, për shembull, në Elbasan për shembull. Në Elbasan për shembull, çmos prodhon pjesë këmbimi makinash.
Po, pra, e ka menduar dhe unë këtë dikur. Amerikana apo japoneze. Për shembull, pse për shembull mos marrin për shembull ka qenë policani uzin armatim kohën e diktatorës? Uzin armatim amerikane. Aha. Ose tani, tani do ta bëj një pyetje shumë të sinqertë. Do ta bëj një pyetje të sinqertë kështu domethënë. Patjetër. Ti tallesh apo i ke me vërtet këto që po thua? Jo, me vërtet, unë kam shkuar mendimet e mia. Po, me vërtet, mos zotrin, ne prodhojmë dot një gosht i tani thua të prodhojmë ne metroe të bëjmë. Ja, për shembull, ja, sa vetë do futet nga veriu në minerat e Shqipërisë. Pse nga veriu vetëm, edhe nga jugu, nga Shqipëria mesme nga veriu. Makarisht nga jugu, makarisht nga jugu. Po. Si do të ishte për shembull një ur ajrore ose rrugë me ur ajrore të kalimit të trenave në Shqipëri. Po bukur si në Kinë. Ose ur lidhëse për shembull midis Shqipërisë dhe Italisë me ur detare. Aha. Si do dukej si projekt? E kuptoj, unë them që ti vazhdosh këtë ide ti kultivosh. Jo, e komunikam shkuar për veten. Po pse nuk i botoni në një kështu në një që të ketë akses? Ose për shembull në uzinën rafinerie të naftës që është në Fierën Mallakaz ku është, nuk e di, nuk e mbaj mend. Po. Të ndërtohet për shkak të një rafinerie nafte të nxjerrë deri vajgur avionës. Sa vetë ka futur në punë kjo? Po. Po pra. Po pse nuk i boton diku që ti shohin këta që i kanë në dorë këto zbatimin e? Un për veten time jap e them gjithandej. Jo, jo. E kam të kjo që domethën ti botosh diku ose ti bësh publike diku në mënyrë që këta që kanë në dorë. Në rrethet e mia. Që ndoshta mund t'i bëjnë këto. Në rrethet e mia miqësore un i them këto ide. Po rrethet tuaja miqësore nuk kanë në dorë për të zbatuar këto projekte apo jo? Unë po them për ata që ndoshta kanë mundësi për t'i vënë në jetë këto projekte, mund t'i dinë ata. Ka njerëz që i shohin mendimet e shkruara dhe i kanë bërë realitet disa gjëra. Po pra këtë po them edhe unë, pse nuk i bën publike që persona që janë me pushtet, po themi? Po. Ti shohin dhe ti zbatojnë. Po, shiko. Në Shqipëri si rëndom ndodh kështu për shembull. Për shembull, jo për gjë, po do të mbeten në letër dhe s'do ja shohësh hajin. Po, kotën diçka, kur bëhen prokurime publike, mendimi im ishte domethënë sepse zyra e Amerikës duke qenë financuar nga Senati dhe Kongresi Amerikan, një rubrika shumë të bukura. Po. Një ndër ato ishte edhe për prokurimet e drejtë për drejta ose të qeverisë. Të bëhen publike? Po. Të jepin televizion kombëtar dhe të shifet si bëhet një tender. E kuptova. Në televizion kombëtar tipi direkt për shembull. Ku që nuk e keqe. Unë shpresoj që një ditë idetë tua të vijë në zbatim. Po unë të mbar dhe një ditë të kam. Po në një botë tjetër. Ne shkojmë në reklamë dhe rikthehemi pas pak në pjesën e dytë programit, ta ndiqni. Në studio flasim për ujin, si çdo ditë në fakt, për ujin e pishëm, i cili till në fakt bëhet vetëm nëse kalon përmes pajisjes së filtrimit EcoSoft. Dhe duhet që secili prej jush ta keti pajisje të tillë në shtëpi që bën të mundur pastrimin e ujit dhe po ashtu mineralizimin e tij me mineralet e duhura për organizmin ton dhe që të funksionoj mirë pa tjetër. Dhe kur kjo bëhet me pak lek, me vetëm 350 lek të vjetra në ditë, është akoma edhe më bindëse, le themi, sepse ku ka më mirë që të marrësh diçka që ja vlen në përditshmëri me pak lek. Kështu që nxitoni, bëuni edhe ju pjesë e një lloj, le themi, ndërgjegjësimi për veten tuaj, për të pasur ujë të mirë në shtëpi. Mjafton telefonin 067 40 40 504 dhe një person do të vi në shtëpinë tuaj për pak minuta, do të instaloj pajisjen e cila është edhe estetike, në fakt nuk do të zër shumë vend dhe ju do të keni nga ajo ditë ujë të pastër dhe nuk do të keni më nevojë. Ndonjë ditë edhe mund të blini ujë sepse do të harroni, është ai instinkti disa vjeçar që do të vazhdoj të kultivohet edhe pak ditë, kështu që po prapë nuk do u shkoj dot. Faleminderit EcoSoft për mbështetjen dhe për atë që ofroni për të gjithë ne. Ndërkohë rikthehemi me telefonata në 04 2344 720 dhe 069 670 24. Na shkruani edhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përsëri. Përshëndetje, si përsëri. Kisha edhe diçka tjetër. Jo, doke. Ikim doke se. Do bëjmë emisionin intervistë bashkë tani, doke. Telefonata tjetër, përshëndetje. Doke, kush është doke? Nuk e njoh njëherë. Po, alo. Ti je, Klodi? Mirë. Ti je? Po, unë jam. Si je ti? Una birë. Kam rënë nga divani, kam dëmtuar zemrën. A, bo, bo. Ajde, shiko, po të duash. Jam shumë e sëmur. Më që anë gjemë të akom shqit me ambulancë. Po, të shpate. Më dënë grafin e Skopin. Ma kanë gjemë me shembje shumë të shumë. Edhe jam shumë sëmur, nuk marrë do të frymë. Ke marrë dhe ilaqë apo jo? Ilaqët nuk i ka marrë drejtë.
Jo, për këtë problem që ndodhi tani them. Jo, nuk i kam marrë. Të ka dhënë ilaçe mjekët? I me a i më dha një kremua për fërkim, për këte. E, për, për të paktën s'pas, të paktën s'pas ke gjë me zemrën. E, për zemrën. Po, pra, po, edhe... nuk është për zemrën, e, se, është, e? Është për muskulin, nuk është për zemrën. Nuk e di, nuk e di, o po, bi, po. Unë s'mbushet do të me frym të shtrijem. Digjo tani, ka malë në qunit, o birë. Që zë bëtë problemin që gjallit, unë dua njeri në shti. Mendojnë që si për mu, për në tënde. Pa tjetër, ka venduar. Si do bëhet tuna? A i të zakma i thoi Klodi, ta të vikë tu me nëjnë gazetar, ta. Kujt? Që të mendoj për tyja, jo për mua, ta. Si? Më tha djali. Të vikë Klodi këtu me nëjnë gazetar, ta, ose të dërgoj një gazetar, ta, të mendoj, ta, për ty, ta, jo për mua, ta. Pa tjetër, ne ajsa kemi pasur mundësi, e fakt kemi venduar, no? Apo jo, besoj. Keni ashu... Oh. Mm-hmm. Me gjitha do betemi në kontakte, dashur, d'akord? Miro shpirto. Të shkuara. Faleminderit. Gjithë mirat, ditë mbar, dhe kujdesu pak për veten, ha? Shkojmë telefonat tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Presim telefonat, mirëmëngjes. Juroj një ditë mbarë. Faleminderit. Zoti Klodi ka marrë dhe para disa ditës, jam një pensioniste nga Pogradeci. Po urdoni? Dhe kam problemin e asajt dritave. Mm-hmm. Ta shti kam këtë problem këtu të shpia ku kam marrë me qira. Po. Truali është i regjistruar të zoti shtëpisë që është pensionist. Në këtë trual janë ndërtuar dy shtëpia. Njëra që ri i zoti shtëpisë, mm-hmm, dhe tjetra që ka marrun me qira. Kontratat e dritave dhe të ujtit janë, në njëra është e zoti të shtëpisë, dhe këtu ku jetoj unë është kontratat e djali. Bukur. Që nuk është pensionist. Mm-hmm. Ta si unë e përfitoj atë bonus e dritave? Atëre, kompensimin e energjisë elektrike përfitojnë vetëm personat të cilët janë në pension, në pamundësi për të punuar apo me pagesë invaliditeti, por që kontrata energjisë elektrike duhet jetë në emër të tyre. Po, të gjo, unë jam pensionist e jam vetëm në krye familjare. Po. Dhe këtë që ka marrë me qira, është kontrata e djalit që nuk është pensionist. Ma të gjoni? Si, si, të djali që? Që nuk është pensionist. Dhe është kontrata e dritave dhe të ujtë. Po, do t'jetë në emrin tuaj, pra? Jo, unë të ashti dua ta marrë në... Të bëj kontratën, që të marrë bonusin. Po, bëj e këthimin e kontratës, pra, në emrin tëndë. Po, që është truali në emrë të zotit të shpisë? Po, që lidhje ka, zonjë, është kontrata jo që bën diferencë, nuk është truali. A, në regbull. Pa tjetër. Do më thënë, nuk ka rëndësi se kush është pronar, rëndësi ka kush në car emër është kontrata. Pa tjetër, pa tjetër, sigurisht. Me qënë se i zoti kontratës nuk është pensionist, pa, nuk mund ta përfitoj. Dhe nuk me bonusit të dritave, pa, jo, atere e përfitoj unë në bazë. E përfiton ti, por nëse, e përfitoni ju, por nëse emri kontratë, i kontratës energjisë është në emrin tuaj. I kontratës dita. Do kalojnë emrin tim me atë që do bëjmë të noteri. Po jo të noteri, më zënë, të OSHE-ja. Bëhet kalimi i emrit kontratës, nga emri i personit tjetër në emrin tonë. Direkt, nuk, po kontratë tiraje nuk do bëjun? A, jo po. Besoj se, mendova që e keni borë atë. Jo, nuk e kam berë. Aha, ashtu, dakord. Po, po, patit. Po, duatë të skjaronë, në që ose i përbitoj të bëjnë, në që ose se përbitoj, mos të që një këtë nuk të ndanë do të Klodi, e dashur. Këtë të ndanë OSHE-ja nëse i plëtson kushtet. Jo, unë jam pensionistë dhe jam vetëm në certifikatën. Jam krye familjare. Dakord, bëni ndryshimin e kontratës një zonjë dhe pastaj. Faleminderit. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhro. Jam e zonja që të kam dërguar dhe një mesazh në Instagram.
Po, për çfarë? Për atë pensionin e vajzës. E kam vajzën të sëmur këtu e 30 vjet. Për kempin. Po po, e di, po di ma përcon dje pas dite më shkrove, kështu që më lër pa kohë që ta përcjell sot e dashur. Po pra e di, po dje pas dite nuk funksionojnë institucionet, më lër sot kohë për ta. Ka ndihmën ekonomike, po si ndihmë është ajo se nuk janë. Ka qenë vogël. Tani mos i futemi edhe një atë debati se nuk është ndihmë ekonomike ajo zonjë. Ndihmë ekonomike jo, dhe jo. Dhe pagesa invaliditetit janë dy gjëra të ndryshme. Njëra merret nga kempi epror, tjetra merret nga bashkia. Megjithatë, më lër kohë sot që ta verifikoj se dje ishte shumë vonë, ë? Po, po. Dakord. Dakord vëlla. Dakord vëlla, prandaj ja dua që ta thosë se na kanë ngelur te kempi epror edhe vetëm këtu e një vit. Unë i marri latë vajzës. Po pra. Mirë, do mbetemi në kontakt, dakord? Shkruajtë te portali e më thanë që kempi epror do t'u kthej përgjigje, as kanë çuar ujë të zjarrit. E kuptova. E di ti ka pasur goxha vonesa ti. Mirë, gjithë mirat. Shkojmë telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. Ne jemi të përmbytjes tokave në lisenën e Firzës, po asë një shpërblim, asë një gjonë nuk në japëm që 30 vjetë më vërë. Se që bëndë me ne nuk e marrë vesh. Dalim protesta, protestojmë, së në varë kush. Lekët e dritave në ne kërkojnë, të do gjonë në kërkojnë. Po pëse së përgjithë shteti më mërë vërë, pëse së përgjithë shteti edhe ne me në kompensua me toka, me leka, me qëtë. Që bërë shumë më Klodi? Po i keni dokumentet? Po se kemi më Klodi dokumentet. Dakor, dakor, nuk e ti prandaj, po ju pyes. Dhe keni shkuar në institut... Sa vite ka kaluar nga momenti kur duhet kishit... Sa vite, 30 vite o bërë më Klodi. 30 vite? Jo, kanë shpërbi pak njës. Si 30 vite? Po qëfar ndodhi para 30 viteve? Po do të kompensoj me gënjeshta në mbanjë. Dhe da shimë më... Po më the për përmbytje, apo jo? Më the për përmbytjet, apo jo? Po përmbytjes pra jemi në. Po 30 vite nga përmbytja? Po përsejo ku ka bon liseni i Firzës i të centrali. Edhe njërë tani, po mas jaroni situatë, zëtëri, ju lutem, se tani ju më vini edhe në... Keni 30 vite që përmbyteni, apo je përmbytur para 30 vite, dhe si ke marrë akoma? Po se kemi marrë lekët akoma, kemi pas tokat atje ku është i ka përmbyt liseni dhe nuk kemi okay. Marrë asë përbime, asë tokë, asë i jo. E kuptova. Mirë, të falenderoj për telefonatën, gjithë të mirë, ora 7:41 minuta, shkoj me tjetërën, mirë mëgjes. Alo. Alo, mirë mëgjes. Plisni, ju lutem. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Të uroj suksese në këtë emision. Shumë faleminderit. Të mora dhe dije për gruan time, për humbjen e viteve të pensionit, e cila ka punuar në tregti në Përmet. Emri saj është Mukadeze Skënder Diba. Ma dhe dje dhe presë përgjigje, dashur. Urdo? Ma dhe dje emri, sa po të kemi përgjigje do të ta përcjellë. E po, shikota që ka qenë një periudhë që Biba ajo ka pasur mbiemrin e vajzës. Nuk ka gjë fare zotrin, na lini që të bëjmë një kontroll. Urdhë? Na lini që të bëjmë një kontroll, pastaj t'ju themi se si të procedoni, dakor? Mirë. Okej. Okay. Se ka në librez i ka të gjitha ajo. Po nuk vlen në librez pa i pasur në borderoj dashur. Po si ka në borderoj nuk dal. Jo, nëse nuk reflektojmë borderoj nuk të llogaritë. Muam duket absurde kjo, megjithatë kështu e ka ligji. Po një Mukadeze Skënder Velaj. Po pra madhe dje i dashur. Jo, po ta thash Biba dje, unë se ka pasur një periudhë. Po nuk ka problem sepse në sistem del ajo dhe verifikohet pasaj që janë të dyja. Po patjetër. Okej. Okay. Mirë nderuar, mbetemi në kontakt. Faleminderit. Okej. Okay. Telefonata më mëjes. Te kam marr para ditë shpreh të bonus. Për rrëfenin. Për bonusin. Po, na shton që do ndahen këto ditë të shohim tani, mbetemi në pritje. Në rrëshen. Kam pyetur, pyeta direkt pardje sa po mbaruam emisionin e dashur. Po. Dakor? Dhe kështu na u tha. Mirë, po. Okej.
Shkojmë me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Si më gjenje? Si je Mardush? Po ku ija, si ija? Ija ku jam. Ajo, moj zot, ish në edhe në si kur për jo moni. Po, Lushi që i ko ndollë në bërdëru, e ko nush në bërdëru, e ko pjetër në pashaport. Ha, do t'a unësh atë zërin televizorit, apo t'a fikim fare këtune, që nga e fiku kejtun, regjia me Nertilin. E fiku më kejt, e fiku kejtun, he. Ha, po, si ko me bo Lushi të ashti, e ka ken me i babë, unë di se ka ken me i babë, po, atë në leta e del me dy baba. Po, si ka me bo unë, për shemën, që ka me bo unë, si se qesë në kurin nërmë, në bërderoj ka ndalë nërmët, në bërderoj ka ndalë nërmët, e? Po, ku si ka ndalë? Shqipinë, se, e din të nështë që ka punu aty në të kooperativë dhe ka ndalë nërmët. Po, këtu nuk i dolin, këtu të, të me mërlek, nuk i dolin as i ditë punët. Po. Edhe e kanë qitë Moshku, edhe e kanë qitë Pashk, edhe e kanë qitë në emën tjetër kuj, po është ka nërë që nërëkaj, unë i kam letat më pëmë, më thujnë se i kishë këtu ti, unë më shku mu ra me të, mu nga tru me të nuk më nëmë. Po, u kasan kam thonë, një të letra, unë kam besim të ti, mi morë mi që diku, me i hedhë në kompjutra, në të sigurimja, të spakua, vërësat i dashtë, një këllush që i gëjnë për ditë në dhe për qoqen, edhe për vedi, jo vëqë për qoqen, po dhe për gru që kam dalë të shumë pensjen të ashtë akua, s'kam heq, 3 vjetë punë mërë këtë, po këtë kalën e në bërgja 3 vjetë punë mërë këtë, edhe ishmi 2 vjetë me pytë, në kooperativ tipit dalë, me punu 3 vjetë, a i mund kite varë mërë, më kite varë më disë orës, kite varë të eskavatori plejtë, ose të ato komboja ku kam shiur izin. Kjo që kryesor, kush është kënjini që i ban të dzeza, si kur me të na pun që të jetës të me të një jetën. A është e ku këna shku? A është e ku këna shku? Qe? He? Po më po? A po, po, po e agrujema, a ko motra vlasën që kanë dalë pensjen? He? Me ata emna? I këtë du me ditën, në që sa ata nuk kanë dalë pensjen, me ata emna, me e bob, në që se s'kanë dalë pensjen, në prap duvarje, para ati e midis të nënës. Unë du varje, më nuk du, as du përshkatim me zhvarje dhe me mlon mu i qërë një aty me më thirë me plasmas, me më shtjallë me plasmas e del desë për të tironë. Po ku rriti ashtu po, ku shjeti? Po, benem një zoti se jonë të mytë ta. Ty nuk janë tha krahët, mo. Jonë të mytë këta, jonë të mytë, jonë të mytë. Unë e shesë se jonë të mytë për ditë. Po bra. Kështu më lush, kështu. Verifikoj punë, verifikoj punë, verifikoj punë, po është zotët lutëm, në që se nuk është një shtu, mas ma qilë mo telefonin. Kur të vinë në Shkodër, do t'i verifikoj. Ha? Kur të vinë në Shkodër, po ti numri s'ma dhe mua, kështu që? Për zotët nuk e di, edhe nuk një gjenë kushë ma shkruve me të njësi mesaj, se të telefona kam, edhe me këtë drejtë që i thojnë ti që i flasë me fmi me vorëza, edhe me këtë. Qa të themë? Po nuk një gjojnë fmija. Thuaj më mirë nuk dua që do të presa dhe, kaqë. Po shakrytë të të fmive si me marrë dhe njëj që më ka rrallë shputa sa ka mujtë kur kam po shërre. Se më ka marrë molli me po. Bëj shaka. Bëj shaka. Pasha zotëm ka marrë molli me po si me kendej. Po. Po unë mesaj nuk di me shkru, asë në zgruja. E zin mu shkru fmive me. Bëj shaka. Lusho, e mbëllu si tua. Pasha kërë që një qiti telefonin për me fol me fmi. Po bra. Pasha i këtë ditë zotit. Po, mos e bëj shaka. Po, bro. Lusho, mbylli për sot si thua. Si ka monitor i mestemën? I mestemën na çilka her telefonin që na ngatrohet telefoni. Mirë. Se bëj shaka, mos merri më shumë. Si thua, mbylli për sot? Po, truj zoti. Hajde pra, gjithë mirë. Shkoj me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klot. Mirëmëngjes. Desha të bëj një pyetje për këto kompensimet e dritave, bre Klodi. Po. Më përparaj me një, ja? Se kisha fëmijët në shkollë, tash një cukë më mbaroi shkollën e lartër, një djalë kam në shkollë. Po, nuk e përfitoni tash. Nuk e përfitoj. Jo, sepse për sa kohë. Ata kanë që të bësh ndarje nga fëmia. Bravo, sapo të thoja edhe atë, duhet të jesh i vetëm sepse janë krah punë, le të themi, ëh. Po. Prandaj. Mirë, faleminderit mirë. Të përshëndes, faleminderit juve për telefonatën e ndaluar. Gjithë të mirat. Me telefonatën e radhës shkojmë në këto momente. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Kisha një problem me pensionin e mamit. Kush është? Ka paguajt vitet e kontributëve në bujqësi. Nga 93 deri në 2014. Mirë, po nuk ja njohin. Po pse? Çfarë i thon tani? Pse nuk ja njohin?
nuk e akt marje tokës, për tokat ne janë pa akt marje këtu në fshatin Bërzhit. Se nuk kanë ndarë tokë, nuk janë ndarë për shkak më njerëz. Po mirë, po lekët ja kthejnë? Jo, si kanë kthyer, po un kam bërë një kërkesë ka 3 muaj që e kam bërë, s'm kanë kthyer përgjigjen e kërkesës apo. Si e ka emrin ana? Nazire Almadhi. Nazire? Almadhi. Almadhi. Po. Po baba. Almadhi. Almadhi. Po. Po babai, gjyshi juaj domunë. Babai mamit. Po, gjyshi juaj. Xhevat. Xhevat. Almadhi, ëh? Po. Dhe flisni nga? Nga Bërzhita. Okej, okay, të pyesim, faleminderit zotëri. Faleminderit. Ditë mbar, shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. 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 Falenderoj për emisionin. Faleminderit që na ndiqni. Nuk e di nëse ka dalë ky një ligj për në shkolla fëmijët që janë deri në klasën 9 që janë me një jetojnë me një prind, qoftë ndar, qoftë vdekur, dhe qeveria do jepte një bursë, domethënë bursë në emër të parave. Nuk e di se sa është e vërtetë, këtë vit nuk e kam idenë, zonë, por gjithsesi nesër ju kthej përgjigje për këtë. Dhe të sakt. Po, nuk e di se sa e vërtetë është, po unë e dëgjova në kur në një institucion dhe ishin shumë nëna aty dhe ju ishte kthyer përgjigja. Kurse mbesës time, mësuesja i kishte thënë valla detoreshës se detoresha nuk ka kthyer përgjigje për vajzën. Nesër do mëjes do ju sqaroj. Dhe dyta, po, e dyta? Po pres përgjigje për mbesës nga eprori. Një vit gjithsa doli në komision. E di, të merë shumë në mesin. Po bën 3 muaj, s'ka 2 muaj sa pësoj, nuk ka e të përgjigje. E di, ka shumë vonesa nga kempi eprori. Ka shumë vonesa nga kempi eprori. Po, të gjova që i folja se zonjë. Ka shumë, të merë si shumë vonesa, mbi një vit madje. Ne disa herë kemi qenë me... Po një fëmijë që është e smur, a e mendon kjo... Po, sa doktorata kjo qeveri, qarë betë, nëzitojtë, të jepet një përgjigje, se dhe angë ti shumë i më. Pa tjetër. Dhe të mendosh që për sa lek bëhet fjallë. Po qarë plejt, edhe ata nuk t'japin. Po lërë. Dhe për tërkon, ata nuk t'japin. Ne herë pasere kemi shkuar edhe me gazetarë pra në atë institucioni, që nuk e di se kam idenë se betë qëfar lojnë ndërgjegje punojnë, me gjitha të... Nuk e di, për kjo është absurd dhe ta mendosh për një fëmi që do mos, normal, të ri në që tjetë me një sëmundje, të nuk do ata them, po që edhe të ri edhe në dilemë dhe nuk ta japim përgjigje në atje, është, nuk e di. A kuptova. Mirë zonj, nesër në mëngjes ju sqaroj për këtë pjesë, dakor? Jo, vetëm besën time, po të gjithë që janë që kanë probleme të kthej. Kjo është e përgjithshme, për këtë mos kemi rak fare. Megjithatë për pjesën e parë nesër do i kthej përgjigje. Faleminderit juve që na telefonuat. Ditë mbar, shkoj me teatrin, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Listë një lutëm. Alo? Po? Mirë mëgjes, Klodi. Mirë mëgjes. Jam i qytetar nga Dorsi. Unë e pak zërin televizorit, lutëm. Po. Dhe kemi një problem me këtë palatin, më vërë edhe. Kemi që ku ka në tërmeri gjertani, ne pohim me frikë në këtë palat, më vërë edhe. Nuk e dim qa është bërë, vëpje është një palat tu, ne... tre hyrës në qesë me ferës, edhe vem në bashki, bashkia është bërë bunkerë, nuk dim se ku të hymë, nuk e di se ku të dali, as në pret njeri, as në përseliri, ne nuk dim fatin e palatit që do bëhe dhe një përdet. Do prishet, do të regulojt, nuk hymë do të brenda. E kuptova, ku ndodhet palatit dhe njërë? Palatit është e qesë me ferës, 903 palatit, tek gabine e kokomanve që e të venit. Është tre hyrsh. Na e bërë shkallët, nuk hymë të brenda, por. Ma vjen frikë të hymë brenda. Edhe sa bashkia do i regulojmë neve, e tani... Okej. Okay. Të pyesim, po çfarë thot bashkia? Po të dha mundësia, bëni një pyetje ndaj qa është bërë me të palatin... Po çfarë i thot bashkia juve, kur shkoni pyesni? Po qa bashkia ku gjenë njeri atje, më mërëdhe, da ti... As dherë t'hapet, as t'engjere t'hapet, as sportel t'hapet, as nuk dim që atë dhejmër, bu. E kuptova, mirë, faleminderit intervuar për telefonat, është këmë tjetër, mirë mëgjesi. Alo, përshëndetje. Alo? Plis t'ju lutëm.
Alo, mirë mëngjes. Mëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Po, zonj. Po, urdroni ju. Mëngjesi. Mëngjesi. Ç'kemi, si jeni? Mirë shumë, po ju? Mirë, dritë, yllje. Falinderit. Aman, me erdi me qesh, me atë parafolsin para disa minutave, që kërkon të tramvaj. Kër janë të tramvaj, të... Unë kam jetu njështë të atjetë në Itali. Jo, së është problemet aty, më të kërkon. Ka bëva kishtë për fshatra. Kishte shumë ide, kishte shumë ide, jo, vetëm ajo e metros. E këto fshatra që me zëshke në autobus. Po mirë, shiko, fantazia e njerëzve është një mjet ose element shumë i dobishëm për të pasur një jetë të kënaqshme, aq sa mund të jenë njerëz të kënaqur, ëh. Ajo është më se normale. Është, po kur është, po kur është. Kur është e shfrenuar pastaj deri në ato detaje është një çik problem, besoj unë. Është normale. Shqyr pamë dhe në botën, pasën, po kalën, kalën. Turoj gjithë mirë. Faleminderit. Po shumë. Faleminderit. Je dri. Faleminderit shumë. Gjithë mirë dhe ju ditë të mbar. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Uleni pak zërin televizorit dhe flisni, alo? Përshëndetje. Ule zërin e televizorit. Ja, zotin e mjës. Mjës edhe njërë. Jam një pensionist në Vlora, uh-huh. Edhe për punë në shpërblim të energjisë elektrike. Po. Jam me djalin. Djali ka 10 vjetë që ka hapur librez, e kemë ndarë energji dhe pagonë, po në gjendje civile nuk është ndarë. Përfitoj jë. Jo, i zotri, duhet jeni vetëm dhe të ardhurat, jeni vetëm nga pensioni, jo nga burimet të tjera. Po, unë energjin elektrike nuk e ndaj sot, e ka ndarë 10 vjetë për para. Nëse djalin e keni në trungun e familjes të kuptimi që jeton me ju, nuk e përfitoni, po. Sepse ai është krah pune. Dakord. Faleminderit, nderuar. Shkojmë me telefonat tjetër të fundit për këtë pjesë të dytë, po. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Klodi jeni? Klodi jam. Zërë që jemi njësë. Faleminderit shumë. Jemi një pesë pjesë nga Shkodra. Që i morë nga shtiganës e ka deri dhe në dimi e tjarë që i morë të tërbite kontributet në... Nuk të dëgjoj fare, të dëgjoj me shumë dërprerin, do shta skeval edhe njëherë. Nuk të dëgjoj... Nuk të dëgjoj... Nuk të dëgjoj... Nuk të dëgjoj... Nga 94 dhe në dimi e tjashtën. Po? Dhe nuk të ka njohur fare këto sigurime shëqërore. Se? Kja gjështë i morë tokë, dhe tokë i morë që 94, në pegi i morë me notëri, jo në prosi. Bëni kërkes për këthimin e legve, zotëri, sepse ka pasur, shiko, janë shumë raste, po shumë, për mosëm shumica që janë paguar në mënyrë jo të regullt. Dhe përgjësia këtu është vetëm e personi që i ka paguar, por edhe i përfaqësuesit të institucionit që u ka marë parat, sepse ka ndodhur që janë paguar pa qënë në regull me tokën, ka pasur që janë paguar si fermer ndërkohë që nuk kanë qenë fare në atë punë dhe kanë jetuar në një qark tjetër dhe pagesën e kanë bërë për një pronë që ndodhe në një qark tjetër dhe probleme të kësaj natyre. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak në pjesën e tretë. Grit, faleminderit që na le që të mbaronte kënga. E thash kot faleminderit se mbaruar reklama dhe prandaj u futëm në studio. Kemi rikthyer në pjesën e tretë programit. Ora është 8:01. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Transmetim drejt për drejt edhe për këtë premte të datës 5 nëntor 2021 jemi live. Mos i tregoni njeriu, jemi live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj, kështu që mund ta ndiqni edhe aty për të na shkruar mbi çdo problem apo shqetësim që keni. Mirëmëngjesi. Telefonata, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Urdhëroni. Na miku nga Tirana ju. Mirë se erdhe na mik. 64 vjeçar. Urdhro. Dalgën pension vitin tjetër na mik. Po, diku e ka mami, unë banoj këtu në Tiranë, ke njësia nr. 5. Këtu ke halin që banonet. Më ka një që asistencen. Po pse? Edhe arsivja është që unë marrë një, jam me vedem bashkëshorten. Merë një pension 70 lekë. Kur ka filluar të marrë?
edhe vajtë jam ankuar të zyra rajonale e sigurimeve. Po, qëfar dhe tha? Jo, jam dhe ministri me shëndetësia e socialit. Edhe si përfundim nuk përgjej zgjidhjen. Nuk po më japin. Kur ja u hoqën? 5 vjet edhe dritat nuk më japin. E kuptova, edhe njërë. Kur ja u hoqën asistencën, në cilin moment? Unë ka një muaj e gjysë. Që në momenti kur mori pension bashkëshortja? Jo. Tashim, më kanë hequr, nuk kemi fonde, do i qarkullojmë këta të këtyre, thoshin. E kuptova. Si e keni emër ju, ju e përfitoni, do? Urdo? Juve e përfitoni të asistencën? Po, unë e përfitoja. Si e keni emër? Edhe kompensimin e energjisë nuk më japin, nuk kemi fonde, thoshin. Kompensimin e energjisë duhet t'jesh krye familjar, pensionist, dashur. Unë krye familjar jam. Pensionist. Jo, jam krye familjar edhe... Pensionist. Po jo pensionist, edhe ne në takon, ne krye familjar që jemi me asistencë. Viti, po ta kanë heqë asistencë, i dashur. Po ma kanë heqë, po ma kanë heqë asistencë, po edhe kur kisha si e keni emrin ju? Emrin, si e keni? Duhet t'jesh... Jamik, Soraj. Për kompensimin e gjithë duhet plësuar disa kushte. Si e ke emrin dhe njerë? Jamik, Soraj. Jamik, Soraj. Po. Banon këtu në Tiranë, the, po. Po, më këtu ke Tiranë në e. Faleminderit për telefonatën, gjithë të mirat. Mi më gjithë Klodit, bof mirë kafja, thos Zetori. Dhe këte emër. Zetori dhe Tatës. Ja, ta bëm reklamën. Gjdo më, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Jemi drejt për drejt, ora 8-4 minuta, shkojmë i telefonatën, mi më gjithë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Do të flas me Klodin. Klodi jam, flisti. Klodi, përshëndetje edhe një herë. Po. Kam një problem, vetëm tek ju mund ta zgjidh. Ma thuaj. Unë në 2019 kam paguar lekët e trollit të shtëpisë. Mhm. Në hipotekë. Po? A më kupton? Po, të dëgjoj. Ka marr lejen e legalizimit, ka marrë certifikatën e ndërtesës, kam paguar dhe lekët e trollit dhe deri më sot po bën 2 vjet sa nuk ka ardhur VKM-ja, s'ka ardhur kështu. Pra ti ke aplikuar për certifikatë pronësie, për hipotekë. Po, i kam paguar dhe lekët e trollit, po bën 2 vjet. Dakor, po, ke aplikuar për hipotekë, pra. Po. Ke aplikuar vetë apo me noter? Jo, vetë hipoteka. Mhm. Dhe çfarë të thon kur shkon? Vetëm thonë s'ka arë VKM-ja. Para, ja 3-4 muaj, vajta dhe njërë tje me të... Nga flitë, po, qëfar të tha? Në futat i drejtorit, edhe ata lëgaritë ati që nuk e këshin quar akoma në Tiranë. E kuptova, ku banoni ju, ku banoni? Unë banoni në Durrës, lagi 15. Aty është edhe shtëpia, pra. Se më të keni shtëpi tjetër. Për shtëpinë që keni në Durrës, bëhet fjalë. Po pra të shtëpi kam tërë unë, të dakor, shpital. Dakor, po se unë nuk e di, po të pyës, bëhet fjalë për shtëpinë që ke në Durrës. Po. Bukur. Po patat mundësi. Më lër pak emrin, si e ke emrin? Emri tuaj është bërë aplikimin, besoj, nërti lë mashto pak, të lutem. Ilas Recep Ruç. Si, Ilias apo Ilas? Ilas. Ilas, po. Ilas. Recep Ruç. Recep Ruç. Po. Parko, e shënuam. Mirë, shumë falenderit për telefonatën. Falenderit edhe juve. Po, mi mjes. Shkojmë me telefonatën tjetër, për shëndetje. Për shëndetje, Klodi. Urdhëro. Klasë nga Greqia. Po. Dhe do të pjesë, kam një dyqan dhe një shpi në Shqipëri. Përfitoj nga jo kontrata e OSHE-së. Për çfarë? Që ullje të mimi. Po ti si jeton aty, si do përfitosh? Po janë në emrin tim ato. Po pra, po ti nuk jeton aty, thënë. Qa do përfitosh? Sepse ti aktualisht paguon vetëm kontratën, 3500 lek. Po, nga kontrata përfitoj gjë. Po jo, duhet të konsumosh energjisë, aji është kompensim i energjisë elektrike, jo i kontratës. Aji që përfitohen, në kupton? Falenderit juve. I bje pasaj që të dili me fitim, më kupton? Nejse, telefonata tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes.
Flisni, lutem. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. Ule pak zërin e televizorit, të lutem shumë. Ja, e ula, unë e fikfare. Bukuri. Gjo. Më thuaj. Se ka marrë njëz në shkurt me të që nëna. Në shkurt? Po. Për ditë lindjen time ke marrë. Ne, po, nuk na bet gjektu edhe ta shi kemi në besim të ty. Po, ta dëgjojmë njërë, zoj, për çfarë më ke marrë? Ha? Për çfarë problemi? Ha, dëgjo. Nuk kam problem me këtë komshit fikut këtu, mi janë prishur, mori anën në mbrapa ta shi po më merarën anën në përpara. Se nuk e qkull me rrenja dhe previ 50 metro larte kam boluar, unë nuk e rëmoj do të grëmoj këte i se më kam marrë themelit. Policia bashkjake nuk vjen, erdi edhe nuk... Ku banoni ju, zërë? Ku banoni ju? Në Sarandë, në lagjit Korçarit. Sidomos ai policia bashkjaka i shefi, a nuk bëna zë gjithë keqe në në. Nuk na përbalonarë së urbanistika asë njeri. Në cilë lagjit e njërë, më the? Në lagjit Korçarit. E kuptova. Erdhja e drejtori Pandi, i sa, i që portën, sa, kur të vitë të prenten të agjitë e qëra, e se erdhja asë të prenten, asë të shtunë, asë të prente ka nikur me të keqe nëna të bëfna ka lërë në shërë. Ok, do flasë me gazetarin që kemi Sarand pas emisionit. E ti e di se unë zdigjët keqe nëna. Ok. Mirë, po, dashu, dhe që të nga i bëjsh këtë, se jam dy parë shpjetu bëftë në nga. Okej, okay. Mirë, do të apërcjetë problemi sa këmë bërë programin. Falemderit juve. Falemderit. Gjithë të mira dhe ditë mbarë, shkoj me tjetërën. Ju këtoj që jemi live edhe në Instagram, në faqe në ti me Klodi Karaj, mund të ndishtë aty. Jam i pensionistë, më ka vdekur burri dhe marë pensionit bashkëshortit, 70%, duha të di kur mbush moshën, am takon pensioni i burrit. Se kuptoj, tani, ju po e merni pensionin e bashkëshortit dhe berdi 50% e 70%. Kështu që kur të dilin në... Kur të bushti moshën për të dalë në pension pleqërie, mund t'i boni logaritit dhe vite tua janë nëse keni. Sepse ju e keni marrë tani më pensionin e bashkëshortit, s'keni çfarë pensioni që të merrni më. E kam përgjigjen për hajdije nëse keni kështu emrin edhe në jetë. Telefonata, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni, zonjë. Jam një qytetare nga Tirana. Po. Vajza më ka dërguar nga Amerika i laqet me që se kam ardhë të banoj këtu për disa kohë. Mhm. Shumë mirë. DHL. Këtu më dërgoj një herë para 3 muajve dhe nuk pagova asë një kërëtane. Tani më ka ardhë prapë për 3 muajorin tjetër, më kërkojnë çdo banim. Po, kur bëhë dërgjesa disa herë, ka ndryshuar ligjizojnë dhe kërkojnë para për të procedurë. Një doganim. Po. $25 kanë bërë i laqët që u blenë. Uh-huh. $150 postimi, 60 mi kërkojnë mua të një doganim. E kuptova. Unë një pensioniste. E di. $150. E di, por kështu... E di, zonë, po kështu ka funksionuar. Po, të dëgjoj shumë një. Urdhro? Të dëgjoj them. Si është e mundur kjo gjë? Unë duhet të paguaj 60.000 lekë atje? Po. 50.000 lekë drita që kam për të paguar? Me 70.000 lekë do kaloj një muaj unë të tërë? E, kuptova se. Por, kështu funksionon, kështu që... Falenderit shumë për telefonatët të shkuara. Shkoj me telefonat tjetër, ora 8:11 minuta, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhroni. Përshëndetje, flas nga Korça. Po, përshëndetje. Jam një pensioniste, kam 2 vjetë që kam dalë. Po, zonë. Dhe dua të di, pse duhet paguaj unë sigurime tani? Taksa po, dakord. Po sigurime, pse duhet paguaj dhe ku shkojnë të sigurime, kur mua nuk më ngrihet pensioni? E kuptova. Pra ju keni dalë pension, ë? Po. Zonë, ka një gjë? Po, Klodi? Një sekundë të shpjegoj se kam edhe... Atëre, për personat të cilët dalin pension dhe punojnë, është e drejtë e tyre, pa tjetër. Po. Tani, ka një gjë, nëse ju doni që këto sigurime, po, që paguani aktualisht, logaritën në pension, dhe nuk janë pakë, janë 6%
në vit, duhet që të hiqni dorë nga pensioni për sa kohë do punoni. Më kupton e dashur? Po. Pra, nëse ti do punosh, po themi, 3 vjet, ëh? Ndoshta edhe më shumë. Ajo që duhet bëni është që për këto 3 vite duhet të hiqni dorë nga pensioni dhe në momentin kur të lini punën, këto vite të siguruara jo vetëm që do të njihen, patjetër, por edhe do të llogaritet në pension me 6% për çdo vit. Pra, nëse ti e ke pensionin 200.000 lekë sot, kot po themi, do ta kesh më shumë pas 3 vitesh. Sepse të llogaritet edhe kontributi që ti ke pasi ke dalë pension. Në të kundërt, nëse i merr të dyja edhe pensionin, edhe punën që bën, nuk të llogaritet për efekt pensioni vitet me kontribut. Më kupton? Po. Kështu funksionon. Po që diferenca është shumë e madhe se 6% rritet në vit kur un paguaj 920.000 në vit. Un 920.000 me 6% nuk e marr dot apo jo? Patjetër më zonja edhe 2 milion lekë ta kesh rrokun, 6% është. Po prandaj apo them. Kam edhe një problem tjetër, Klodin, nëse më dëgjon. Po. Më fal që po të humbasko. Unë kam qenë emigrante në 18 vjetë në Greqi. Po. Këtu, kur kam ikur unë, për balë rrëjës time, nuk u kam qenë kazan pleras. Në një kohë kur kryeministri kërkon pastërti dhe kundra Covid, unë vi nga emigrimi dhe kazanët, unë i gjej këtu, tre kazan, jo një, dy, po tre. Po pra, po shiko, ka një gjë. E dashur, në momentin kur ju jeni larguar, ndoshta do ketë pasur pak banorë aty në lagje dhe me shtimin e banorëve shtohet edhe nevoja për kontener. Banorët, siç më fal Klodi, banorët siç kanë qenë, janë. Po ju nuk doni që të ketë, domethënë. Po s'dua të ketë se unë tani, pse? Ajo era e kazanëve mua më përplaset me erën e plerave në dritare. Po unë, mi, po ku hidhi ju nëse nuk ka kazanë aty? Neve si lagje i kemi atje ku kanë qenë ekzistus, atje janë. Kurse këto janë të tepruara që kanë. Pse s'bën një kërkesë dhe të kërkon një heqjen e tyre? Kemi bërë dhe kërkesë djali dashur, ku s'kanë vajtur, kanë ardhur i kanë parë me komisione me të tëra. Janë afër shtëpive, po thonë ju. Po janë afër, shumë afër dritares time. Vini i eqin, një metro më lartë, një metro më poshtë. Zberi një metro më lartë, zberi një metro më poshtë për mua. Ku ndodh kjo, në cilë lagje? Jam në lagja 13, Stefilino. Kur unë një kohë, i ka nga emigrimi për ajrin, se unë kam burin të operuar nga zemra dhe me aparat. Unë zdalë dot. Unë di që kazante e plerave duhet vijen në një vend boshlek që ajri të qarkulloj, majta zjazva se të ikë. Kurse kjo, këto kazanët përplasen me erën në dritarja ime. E kuptova, ta shojmë, zoj. Faleminderit shumë për telefonatën, ora 8, se 15 minuta. Vjojmë të jemi live edhe në Instagram, në faqen time Klodi Karaj, kështu që mund të ndiqni edhe të shkruani edhe ju. Ndërkohë telefonata, për shëndetje. E të lezojnë. Alo. Mirëmëngjes. Urdhroni. Klodi, për shëndetje. Për shëndetje. A ka ma zimër jam ka Borreli. Pa tjetër, që fardoni? Po janë të këta vjetët e punës, janë djekët kërpativës në borë. Nëse nuk janë pjesë e listës që është miratuar me vendim të këshillit ministrave, rreth 3 muaj më parë, problemi do të zgjidhet vetëm me gjyqi dashur. Po është fakt që janë djekët letrat, dhe mos më ofë, asë një përgjigje ke zyre drejtorisë, sigurisht. Cila ishë kooperativë është? Është Komsi. Si? Komsi. Komsi. Po. Do ta shoh pas emisionit dhe nesër kthej përgjigje nëse është pjesë e listës së ish kooperativave që është miratuar nga këshilli ministrave. Nuk është në listën e. Nëse nuk është, nëse nuk është hapni. Ato s'ma japin mua përgjigje. Sa vite ka keni që? Ka 7 vjet. 7 vite. Nëse nuk janë, nëse nuk është pjesë e kësaj liste të miratuar nga këshilli ministrave, do ta zgjidhësh vetëm me gjykatë problemin. Po me gjykatë, po nuk më jep drejtori me gjykatë mua. Edhe një herë zotrin, më duket se kemi bërë edhe një herë këtë bisedë ne të dy apo jo. Po, e ke bërë. Po nuk ka lidhje drejtori me procese gjyqësore nderuar. Shko në gjykatë dhe. Ai do të më bëj letër mua. Wow. O zotrin, mos këmbulli kot për një gjë që nuk ekziston. Nëse ti do të hapësh gjyq për diçka e hap ti pa miratimin e palës tjetër, se është njësoj si ti të më kesh vjedhur mua. Po do të çoj në gjyq dhe ti s'më lësh se nuk bie. Te jeni jurist. Si shkeu një gjyq pa. E para, un jam gazetar, e para. Po, fala, po, je dhe... Do më dëgjoj, tani more për të sjaruar, se po patë këtë mëndje, do ngelesh pak të 7 vite që ke. Atëherë, i dashur, edhe njërë. Shtetit e në falë të jorti. Edhe njërë, i dëruar, unë nuk jam shtetë, dëgjoj pak. Tu.
dëgjoj të të sqaroj. Në rast se vitet e punës nuk të logaritën për arsye të ndryshme, që nuk gjenden në bordero në regjistrat e kohës e tjere tjere. Bravo, ja pra më dëgjoj mua. Po, ja pra më dëgjoj mua. Ti shkon në gjyq për këtë. Dhe nuk të duhet asnjë firma apo dokumenti drejtorit të drejtorisë rajonare të sigurimeve shoqërore kudo që ti banon. Sepse është një proces. O zotri, do bëhet kërkesa nga avokati, mos i çati thuash, do bëhet kërkesë për hapje procesi gjyqësor për njohjen e viteve të punës. Nuk e formulon ti kërkesën, e formulon avokati dhe ska lidhje. O zotri, tani more për tu sqaruar se po patë këtë mendje, o i dashur, ka një gjë, nuk është edhe një herë i nderuar, funksionon kështu. Procesin gjyqësor e hap ti pa vendimin dhe pëlqimin e drejtorit, sepse po ti ishte në tekat e drejtorëve të sigurimeve shoqërore, i bie që njerëzit mos hapin asnjë proces gjyqësor për vitet e punës sepse nuk duan këta. Por nuk funksionon kështu. Ti merr një avokat që një, ai bën kërkesën në gjykatë, gjykata thret palët në seancë, bëhet gjyqi dhe njohja e viteve të punës. Nuk ka fare drejtori këtu. Drejtori mu, pse mos të mbapë si histori është qarim? Më fal, se mos them ndonjë fjalë tjetër o zotri, po ç'lidhje ka tani un po ti morët e un të dukem drejtor apo të dukem gazetar? Jo, jam. Po vetëm se po bëhet drejtori, po diun. Edhe një herë, me një avokat që njeh aty në zonë. Po. Ai e bën kërkesën gjykatë, gjykata thret palët në gjyq, nuk të duhet fare drejtori ty. Pas për letër, as për dokument, as për gjë. Më kupton? Sepse imagjinon nëse të gjithë drejtorët nuk do t'i jepnin miratim për procese gjyqësore njerëzve, i bie që të mos zgjidheshin me gjyq çështjet dhe problemet apo jo. Kështu që për këtë ti jesh i bindur, nuk të duhet drejtori për të dhënë asnjë lloj shkresë apo miratimi për gjyq. Avokatin për këtë punë. Patjetër, ai e bën kërkesën dhe thriten palët në gjykatë pastaj. Dakord, i nderuar. Na fal. Po jo, më vjen keq për faktin që s'më ke kuptuar, nuk më ke dëgjuar edhe herën e parë. Më kupton? Kam dëgjuar, po si hap hall se kam dëgjuar për një punë. Po më dëgjoj, po edhe bindu pra, se nuk të duhet. Po bëj po dakord diku kjo pjesë. Derisa ta gjejmë nëse çfarë është kjo. Nuk jam më gjatë më, s'në zgjidh më. Po ja pra është e zgjidhur, nuk të duhet miratimi i drejtorit për të hapur. Kuptoj. Dakord. Kështu që kur ta fitosh gjyqin, hajde na jep një kafe të zezë. Po. Hajde pra. Pra pun do t'a japë, gjithsesi kot. Kanë nevojë për kafe të deputatë. Okej. Me mira. Po për të ndarë gruan, çfarë dokumentacioni duhet? Digjë, më pyet një shoku im. Kjo është fjala, më pyet një shoku im, po mua më pyet një shoku im për shokun e vet. Mjafton të jetë diçka e nxehtë, më thon nga regjia. Dhe të mbaron punën. Okej. Mirë. Jemi live në Instagram, kështu që lejojmë pak edhe shkëmbimin e batutave. Megjithatë, ju mund ta ndiqni aty në faqen time Klodi Karaj për të na shkruar mbi çdo problem që keni. Telefonata, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhro. Urime. Faleminderit. Kam një informacion nga ju si gazetar. Po. Janë një tashmëtaj një personit të në bëllua i e. Edhe në përkashur me prokurë të përgjithshme për të ndjekë rrugën ligjore. Po, mundet të bëjë. Dokumentat aty ku ndodhen. Po, e kuptoj, aha. Edhe ku drejtova që të shajo të njësi rritori. Të sigurimet? Dhe? Ku them, qëfar institucioni? Nuk di si që dhe kje nga për policis ajo, që me qatë. Për qëfar? Për polici? Keqarku, i qarku Tiranës. Për qëfar qarku? Vete keqarku Tiranës. Kësa ke më dërguan. Po? Po, ke qarku Tiranë më panë zërgjitha. Po, pra, për qëfar? Shkoj i potek, kërkoj, bëj aplikimin, pakoj letët. Edhe, me api një letër nga kompjuter digital. Ka sot një pron, po dokumentat nuk dollën këtu. Po. Ne kërkoj prap, pap kërkoj për gjithje. Po kjo është në vitit 2007. Po. Unë në atë konë dhëra dëshmine të ashtë gjinisë të babaj. Më thonë,
Te këto zyres, te këto në kërë e Gjësusi, Zotë i ka ben që jako. Zemë që shë ka mami, kamë hapjëkuar e më tonë. Edha i, i dëgonë zyres vendore, liru me qeshen time, po. Jepi një Zotë. Tani po ma shpjegove ka shkandali bie që edhe pas emisionit rimbashkneve. Po da? Po ma shpjegove ka shkandali temi bie që edhe pas emisionit të flasim bashkë. Jo, jo, nuk kemi fost parë bashkë. A, mi, o kuptuam. Edhe, nuk për të zja shumë për ma bedi. E, pa, te kjo e kisha. Edhe, a i dërgon një le kërkes, zyre zendore. Uh-huh. E gjenden dokumentat që zotnia të kon. Po, brenda dhe që fa ndodhi në funda një se... Do? Dhe që fa ndodhi, them? Po, fundimisht. Nuk i vajti përgjigje, edhe unë i dëgoj tap një ankesë. Zoti kërë regjisur. Shiko, a do bëjmë një pak të dyne? Ha? Më lër një numër telefonit të regjia, të lutem. Shiko, e kënë numërin telefonit. Ok, mirë, po e marim ne atërë. Faleminderit shumë. Shkoj me telefonat tjetër në 04-2344-720-069-670-24. Jemi në pjesën e tretë, apo jo nërti. Alo, mirë mëgjesë. Është nesër interim me Milanin, çketi? Apo pas nesër? Po, halo. Të dielën. Po, mirë mëgjes. Po, kam vjerë, kam vjerë. Si? Kam vjerë, kam pensionist. Çfarë ke vjerin? Pensionist, po? Po, vjerë me kam të pa punës, 61 vjetë. Po, pse s'ka dalë pension vjera, 61 vjetëshe? Si ka me maj, 61. A, në maj. E përfiton kompetit e drita një. Po, pa tjetër. Po, kam të më thonë që të dalë në pension. Shko bëj aplikimin, zonjë. Në jetë falimderit. Po, ju jetoni me vjerin dhe vjerën? Ja, ja. A, mirë, okej. Okay. Po, shko të bëj aplikimin. Mirë, shumë falimderit. Edhe ju falimderit, shko me telefonatën tjetër, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Glodi. Urdhëro. Tu në lagjen 17 në Durrës është nërtuar një shkollë, në nënvjeçarë shumë e mirë. Po? Por, para portës jam vendosin kazanë me plera, të ku hynë dhe danë fëmi 3 metra larkë po. Para derës të shkollës? Shikojnë një herë, i drejtërie shkollë të të interesohet, ta fëmi që dalin aty, gjojnë herë në rëndë për plerave. Pa, mi mëse, fëmijet nuk rrinë aty, apo ja? Dhe zhjynaf. A, i kuptova, mirë, falimderit, më telefonata tjetër, përshëndetje, mirëmëngjes. Se i bie kështu që mos kemi kazan plera, shë, prandaj e kam, s'është një problem për ta për të cilë, po nëse askush nuk e donë një zonë të caktuar, i bie që ose ti lëm në ajër pastaj, ose të shkoni vetë në për landfillet ti hidhin mbetjet. Mirë, shkojmë me telefonat, përshëndetje. Alo? Alo. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Albajin. Jo, zonjë, jo. Falemderit. Falemderit juve. 04-2344-720 dhe 069-670-24 në pjesën e tret edhe për të prendet dhe datës 5 nëntor 2021. Telefonata, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Urdhëroni. Mirë mëngjesi. Jam një zonjë na Vlora. Na Vlora. Po. Urdhëroni. Kam folur dhe para një jave, ku ka qënë kolegu juaj, që ju ishit të sëmur. Aha. Shërim të shëndeshëm për juve. Faleminderit. Edhe dua të flasë për kanalin e ujrave të zeza në Vlorë. Po. Po, e ke parasysh të themi kanali na Umkës. A, sa herë kemi bërë në kronikat të kanalin e na Umkës? A, ma, nore se të dishë, nga se bëni në një... E disa herë kemi transmituar, apo jo? Më beso. E di se kam dëgjuar, po sa hapin balkon, dritare, lemu shkoj atë në logaritën, janë kështu tufa në behar, po njerë shumë e rëndë, janë të gjitha ujrat po, bra. Ujrat e bardha. Do më thonë, historikisht ashtu ka qenë ajo, apo jo? Ashtu, ajo ka qenë ndërmjet urës, se ne unë lere e rritur në Vlorë. Po, bra, dukesh. Kinave të trenit ka patur urë, edhe kanë qenë me soletina super. Po, është hapur një kanal këtu, afër palateve. E pra, e. Nuk hapin dot dritare, dalin dot në balkon. E di se kam transmetuar si kronik. Është shumë e rëndë, prandaj ju lutem, se
Pa tjetër, pa nuk është, nuk na kushton asgjë. Kemi fonte sot bashkia, kemi fonte sot. Po, ama na të vërgjë tubo aty se nuk duam asfaltim, vetëm tubo të eqë atërën e kanalit. Po, fix. Mirë, e dashur. Shumë faleminderit juve që telefonuat. Ne ndërkohë bëmi një shkëputje fare të shkurtër publicitare. Përshëndetje, Lodi. Përshëndetje, dashur, mirë se erdhe. Unë jam një banore tu në Paskuqan, më ka dalë burin pension 12 qershorë. Aha. Edhe du me pyetë kompensimin e dritave. Po, të aplikoj. Jam me fjalë, jam me burin, kam vajzën invalide edhe një djalë që se kam këtu. Jo, nuk e përfitoni, e dashur. Nuk e përfitoni, jo. Që të mos lodheni. Ne, Klodi, faleminderit. Faleminderit juve. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Ju përshëndes. Të përshëndesim dhe ne. Faleminderit, shoku qytetar. Unë do flas vetëm për pensionet. Jepi, pa tjetër. Jemi moshë të retë, kemi lasë shumë, na kena pas punu vazhdimisht me 35 vjetë punën ma të kohë, dhe me 24 vjetë, gjullë 35 vjetë. Po? Po, pensioni nuk në rritë a shumë i vogël. Po, sa i ke pensionin ti? Pensioni a shishin 50.000 lek. Po, ku ke punuar? Puna, a punu kam me SMT në traktorisht 17 vjetë. Pun të bugur pas kemë? Kam kategori mekanike 53. Po, e kuptova. Po, kam punu edhe zhjeti për para, pa akon traktorisht kam punu edhe 5 vjetë. 35 vjetë punët. Bugur fare. Kur t'i vinë puna, jam t'i 83 vjeç. 83 vjeç? Pa, 83. Komplimente. Nuk në del pensioni me hangër bukë se duhet të marri lajfet. Me 150 bilek, me shdo bosh. Me shkesh që e ka bua e djerama, se kërë një njëse, i lutë na, që e bua një shkesh, ashtë kjeqe për pensionistat moshën e vjetëve, së këna kështu 2500 lek, po nga ke marë 30.000 lek. Edhe njës nga ka taku, po nga ka taku me la, jë me marë gjanë. E kuptova. A ka mundësi ju si gazetar me i thonë me abot ditme? Olla, mos jem gjatë, gjash gjesin, gjash dojnë, gjash shkujnë. Lej pensionisët shkujnë të drejshit të veni vetë. Po të dërshë një qera kjo bre burra të edhe u. Të kuptoha. Dërshë një qera kjo. Po nuk bas ma. Okej. Okay. Kam dhe një gjatë të minë për parlamentin qiptarë. Aha. Në qovë se më lejoni me full. Jepi. Me qënë se... Parlamentin qiptarë ku him, ka bon ligje të ashtri dhe djetë të burë. Po nga parlamentin dhe bon ligje? A si ka pa bon se ligje botat. Ku e dini? Ligje pa vlerë. Për shembul, cila? Ligje pa moral. Ligje pa i shkundin popullit. Vete me natishe së mësës. Që di vjedhë ma shumë, që di mërë ma shumë, që di pushet ma shumë, me vora vjedhë me. Krani më parlament, a muda shumë, një një atë parlament. Nuk rrëhet me ora parlamenti shqipka të drejtu, një shtetë shqiptare, një shtetë i mërkullushëm, me një popullë të mërkullushëm, si ka po një gjithë mund, e ka po të bujësi, e ka po një interuar, e ka po të tona, e ka zhjelur të i ka të bërë. Okej, me gjithë respektin që kam për ju, pa tjetër dhe gjithë të tjerve, njerëzit kam probleme më konkrete se sa kaq, të përgjithshme, ndaj edhe unë me mirë kuptimin tuaj, do të më duhet që të ndërpres dhe të pres telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Me Klodi. Urdhroni, zonjë Klodi jam. Të lutem, më lidh pak. Zonjë jam Klodi, urdhroni. Zonjë. Më dëgjoni apo jo? Mulloj. Alo. Zonjë, flisni, ju lutem, po. Alo. Po flisni, zonjë, ju dëgjoj. Po, duhet të flas me Klodi. Po Klodi jam, një Klod kemi këtu ne. Urdhro? Klodi jam, zonjë. Si jeni, Klodi? Mirë, mirë. Përshëndetje një. Përshëndetje. Si kaloni? Mirë shumë. Kam një motër pensioniste 80 vjeçe, është verbuar. Po. Dhe kemi çuar për të ndjerë kendin e grupit të dytë e fitoi. Po. Vemi te francezi dhe atje na kërkojnë 1.500.000 lekë për të dalë në grup të parë, tha ajo sekretarja. Po jo. Kush ja u kërkon këto lekë? Ne na kërkuan 150 në fillim.
E po thamë ne, ajt, ti qoj, mi quam. Kur vajtëm ne, a ta pëse ta alesh moj zonjë, ta? 150.000 lek janë për reja, ta? Po kush ishte kjo? Dhe na kanë gjerë dokumentat e francezi. Po kush ishte kjo që ja u kërkoj lekët? Se kërkoj 1 milion e gjysh lek. Po kush ishte kjo që ja u kërkoj lekët? Dhe që më nduri. Kush ishte personi që u kërkoj lekët, zonjë? O zonjë, më dëgjoni ju kur flas apo jo? Sekretarja atje ke francezi, sekretarja e doktoreshës. Po që do më thonë kjo, që pun ka? Zoj, më lë një numër telefoni se më duket se më dëgjon me shumë vështirësi. Ne ti ka pak telefon. Edhe vetëm spitali francez më shkruaj, ndërkohë shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, Novi, jemi. Si je mo? Po, zot javë kjo. Po, zot. E sigurt këto urime të shkonin kështu, si i thoni ju? E di sa mirë do ishim apo jo? Jo, për zot, u ti thamë ton shpirt. Kush e vuri ndyshim? Ti më po djalë dua. Ne jemi mirë. E, po. Kështu thon. Po, e. Kështu thon. Nertilin kam hallë në tine, e mëtëm që këtë më shkoj e të prapë edhe në këndime. Të karën hallët e popullin në bikok, më thot dikush. Kush? Po një këtu në Instagram. Ke Instagram të i sa dritë, ti s'ke Facebook do kështë Instagram. Kërëm, hesë pa hesë, shmaj hallë pa hallë. Popët që këjnë hallët, kur më e borë? Po pra. I këtë gratë kënë shkoj. Hab një Instagram edhe mundi që aty të faqa Klodi Karaj. Aty më ke. Mirë, si pozi ku do e hap. Edhe çe. Normal prej Shkodrës. Faleminderit, ndëruar. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Tetsni desh ta pyesë çe Klodin. Po, përshëndetje, flisni bashkë jemi. Mund si më mal lidh. Po, urdhoni bashkë jemi, flisni. Alo. Po. Po flisni. Jan prindi tetsnive, jam ka ndruar jetë, edhe nosja mund përfitoj. Çfarë bëjmë? Pension, po nuk ka vite pune. Nënat me shumë fëmijë dalin pension 55 vjeçë dhe duhet të kenë edhe 30 vite punë. Kështu. Po me 8 fëmijë, domethënë. Po pra, prandaj dalin 55 se kanë shumë fëmijë, por duhet të kenë 30 vite punë. Po. Faleminderit. Ora 8:36 minuta, shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Flisni, ju lutem. Alo? Mirëmëngjes. Klodi ndeshët më zëdhe. Klodi jam, flisti. Klodi kisha një problem në tërmetin e 26... Problem e tërmetin? 26 ndorit. Po? Ka pas të i dëmë shpia, dëmëtimet, që të marrën shpën, kasarit e gjarë. Po? Se nuk pëm qëtë. Nuk kam qenë falë që e kam edhe televizorin që nuk e... Një s'ka gjë, mos e lëviz televizorin, më të gjonë nga telefoni, po? Dhe... Qarë komisioni ato ingjinerat e kujtë janë ato të urbanitit, kanë po verifikimet, i kam ato letë të gjitha ku kur shkova, kur u kësa eva nga Greqia, shkova, dhe në thonë nuk e legalizimin e shpijës, nuk përfiton nga se nuk e legalizim shpijëva. Ta shi në Shqipëri dhjetë a sa veta gënë, legalizimin, nuk i kemi vuransia... Tani, nuk e legalizime shpis, apo nuk e aplikua në koha? Ishe ti në tre fazat e aplikimit, aplikove? I kam apliku, janë lez letrat për ato, po në atë kohë që ishte dëmtu shpia, nuk isha legalizim shpia. E kuptova. Në emër të kujt është banesa, zotri? Shpia kisha në tokë time, nuk kam ble shpia tokë. Në emër të kujt është banesa? Banesa, toka, se banesën ti se ke emër. Në emër tim. Po se ke... Familjarit. Si e ke emër ti? Por dhe? Si e ke një emër? Nikol Margu. Nikol Margu. Mirë, Nikol, të pyesim, falenderoj shumë për telefonatën, shkojmë me tjetrën në 04-234-720 dhe 069-670-24. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëri dokja jam. O dokja, po. Pata është të bezdis. Jo, po më bezdisë më borës... Për hapin e vëndet punës. Kisha diçka, më dëgjon? O dokja, tani e ke seriosisht apo po talësh? Jo, për hapin e vëndet punës. Po lërë tani... Po mos ja futë kod, po ik gjej, bëj në i shaka në... Ati ku ta pranojnë, të lutën tani. Shaka, kjo së shaka, kjo është idiotësi. 04-2344-720-069-670-24. E disë do thoje që të investojmë për thapër një vëndpunët e përbri NASA-s, për shembul, po ide e bukur dhe ishte dhe kjo. Alo, përshëndetje, mëse, jo për mua, më bëshë një sharak në sytë e tjerve, së nëse kam problem. Alo, mirëmëngjes? Mirëmëngjes. Urdhoni?
Saranda e flasim. Përshëndetje Saranda. Përshëndetje edhe juve. Kur dhoni. Ju përshëndes për emisionin. Shumë faleminderit. Ju falenderoj për gjithë çka që bëni për popullin. Për zgjidhjen e halleve dhe orientimin e tyre. Po, faleminderit. Tani do t'ju kërkoja, sikur të thosha të gjithëve që të flisni në telefon, sikur nga 3 sekonda do të lutem, doja 30 sekonda kohë. Jepi. Për një fjalë për kryeministin e Shqipërisë që po na bën gjithë çka. Ka mundsi? S'ka politikë në emision. Faleminderit. Shkojmë telefonat tjetër në 04-234-720-069-670-24. Vjojmë të jemi live dhe në Instagram, profilin tim Klodi Karaj, në ndishtë një aty, dhe në shkojmë një për shdo problem. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Mi më gjesi. Po, Klodi. Urdro. Mi më gjesi, u kisha dy halë më në burë, dhe të kanë. Po, jepi ti dëgjojmë, shpet e shpet. Dhe si një një kod pensionit 800 milek. Ha, po se ka, ka paguar më shumë. Po, ato, ti marazone pak, unë këm të vajt, a i ka 800. Po, si të mund marazone, a i mëm 15.000, mëm këtë 5.000 lek. Të, ja, të, të, të ta shpjeg... Të ta shpjegoj? Atere, një person që paguat 2 milion lek në muaj, këtë po themë, po marrë një shembul për ta kuptuar. Dhe një person që paguat 200.000 lek në muaj, 300.000 lek, po marrë pagën mesatare, nuk mund ta kenë njësoj pensionin, mos e. Ai që merr 2 milion paguar më shumë kontribute. Do ma dëgjosh ta mbaroj një fjali un, a mund ta mbaroj një fjali apo jo? Po ta mbaroj bën se tani burr. Jo, jo, oj dashur, edhe një herë, po s'është logjike më. Një person që paguhet 1 milion lek në muaj dhe një tjetër që paguhet 300.000 lek, mund ta kenë njësoj pensionin kur të dalin në pension apo jo? Je dakord ti me këtë? Po dakord jam unë. Po po ti je dakord, nuk çuditesh pastaj se dikush e ka më shumë, dikush e ka më pak. Po unë me omë shtatë, se shimë vetë për qëtë, për i tjetë e punë. Po. Sa që e kanë bo vetë një në parlament ato, po. Një qa. Po. E si rruga komit, alo. Po, po, të digjoj. Rruga komit, sa një brisa, e ka pëshuat në të bashën. Po mirë më burërëf, aso i ka ndo po e bashë, nuk e për mene, sa një brisa. Atë të bë një pyetje? Që më duhet mua kjo pjesë? Po patë ndonjë problem edhe mund ta zgjidhim ose mund ta adresojmë zotëri. Për këto gjëra të tjera pastaj te kafja, të lutem. Ikim me telefonat tjetër. Tani siç bën Rama, Basha, Berisha e të tjerë, është çështje e tyre, patjetër dhe e njerëzve, por jo në këtë program, i cili ka një tjetër format, kështu që e kemi thënë për vitesh këto. Telefonata, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonj nga Shkodra, e, apo jo? Flas nga Shkodra. Po normal, sa më the përshëndetje nga Shkodra, sigurisht. Në fund vjetorit, mush moshën 61 vjeç. Po? Dhe kum ta kanë të dalë? Në prill, në prill zonj, sepse shiko, gratë që dalin që mbushin 61 vjeç këtë vit, pra 2021-shin, dalin në pension 61 vjeç e 2 muaj, por duke qenë se ti e ke në vjetor dhe 2 muaj të kalon vitin tjetër, ti do dalë 61 vjeç e 4 muaj. Faleminderit. Juve faleminderit. Ditë mbar. Telefonata tjetër, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjesi. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Uroj për emisioni që bëni. Mirëmëngjesi. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Uroj për emisioni që bëni. Ule moj zërin televizorit, të lutem. Dëgjoj. Ule, ule zëri e televizorit, zonj. S'mund të flasim kështu. Po, po. Dëgjoj. Ule, ule zëri e televizorit, zonj. Të lutem. E, ula, ula zëri e televizorit. Po, urdhoni. Të flasim nga Saranda. Urdhroni. E kemë, i kemë telefonat tjetër, nuk ka kuptim tani, se më duke kështë shumë televizorë në shtëpi dhe programet të ndryshme për shikojë, por ne na e pamundson. Komunikimin zëri lartë i televizorit. Me gjithë ato, shkojmë me telefonuas tjetër, mirë mëgjes. Alo, Klodi. Për shëndetje. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mërë kemi një problem po? Lidhë me këto legalizimet e shtivet. Më thuaj. Su dje mave, demagogje, bete mave, propaganda, falso, ku të dihun. Edhe para sa të distu në asire i drejtoj legalizimit, legalizojnë palat dhe ka nga 50. Tu ka palatë e kanë kanë 16 pa legalizuar, janë komplet funksional, pasi mungjes, nuk betë
nuk marrin dot pasaportën e shtëpisë. Po mirë, duhet parë se cili specifikisht, se cili ka probleme specifika të veta, më kupton? Prandaj po ne na thonë që të vinë tër pallati këtu, ku ti unë se bravo. Pra, do të realizojë një pronari që ka bërë pasaportë. I dashur, po pra, po fiks. Dhe më vjen mirë që e the këtë, sepse për pallatet e kemi thënë disa ndryshe nga banesat private. Po. Nuk legalizohen hyrjet e secilit prej jush, ë? Po. Por legalizohet pallati, objekti. Po, po tani. Dhe që të legalizohet pallati apo objekti, ndërtuesi duhet të jetë korrekt me pagesat që duhet të ketë bërë në shtet dhe mos ketë detyrimet prapambetura, sepse kjo e penalizon. Ne kemi fuqinë edhe popullit që të merrim mbetin pallatin këtu në bashkisë. E dashur, po besoj që çështja e legalizimit nuk është vetëm interesin tuaj, dhe ai ka ditë 5, i pari, 10 e ka njësoj për ta bërë. Po, dakord, jam dakord. Dhe mblidhni firmat e të gjithëve. Si? Një pallat që është funksional ka kaq vite, 16 vjet. Po e kuptova pra, po o i nderuar, po legalizimi bëhet përmes deklarimit të asaj që ke të pronës. Nuk kemi, bëhet, nuk bëhet nga institucioni që vjen ytroket dhe thotë do ta bëjmë ne. Më kupton pra? Ne na thani çon dokumente, deklaruam çon komplet dokumentet, kam 5-60 dokumenta atje. Tani na thonë jo, ku di ai të bëj legalizimin, pastaj marrim ne vetë certifikatën e pronës. E kuptova. Po, problemi është funksional. Po më thuaj. Siguroj mallin. Ha. Jemi një formalitet, duan të sigurojmë mallin për arsye të fenomenet natyrës. Ne nuk mund ta bëjmë këtë. S'mund ta bëni për sa kohë se keni certifikatë pronësie. Po s'kemi certifikatë pronësie, duan të sigurojmë në një formalitet jemi gjithandej. Po, duan bërë dokumentat pastaj. Faleminderit, të nderuar, gjithë të mirat. Jemi në 10 minuta të fundit, po. Presim telefonat, përshëndetje, mirëmëngjes. Klodi. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Klodi. Po. Klodi. Më fol tani. Klodi! Do flasësh apo jo? Alo! Alo, alo! Po, Klodi! Po urdo më burë? Po të gjore, se po të gjoja biseda tuaja vdikjave, aha, lek, se po mëngë lek më ke rje, por që qalë? Mirë, mirë, la. Të po. Biseda tuaja e gjoja unë atje, ole të gjokë tu, alo! Po, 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 si qeka kjo, po folë, zotri, të lutën tani. Po mirë kështu. Do flasësh apo jo, ta mbyllim ne? Televizion e kam quar zero, nuk po të gjoj gjë. Po mirë, ta mbyllim ne, se nuk po fletë mirë tani, ta mbyllim. Jo, mos e mbyll një minutë. Po fol pra. A, më dëgjoj. Po fol. Kam një problem të tillë. Mm. Vetëm dëgjoj se kam referencë zërje dhe nuk e kuptoj dot. Po zotri, të lutem vazhdo se ke 2 minuta vetëm alo Klodi. Po. Më dëgjoj, kam një dyqan fier. Po urime. Me 100 mijë lekë në muaj. Si? Më përpara paguaja 15% i paguan te ai që punonte për mua. Atë përqindjen e fitimit që quhet. Po. Ai ka pati i halë familjare ka lënur, tani e ka marrë një tjetër që në shkurt që kaloi, unë nuk po paguaj lekë dhe kam halë tani se nuk di më bënoj i gjë shteti nesër. Detyrime që ke për paguar dhe të paguash, në të kundër pasaj ka kam arru nesë. A i më thotë, u s'kam ku ti paguaj, thotë. Dakor. Ka mundësi të më thuash në i lafë. Detyrime që janë për të paguar, do të paguar. Nëse nuk paguar, do i paguash me kam advones më vonë. Por nuk di se më thonë që nuk paguan me 100.000 lekë, nuk kem pagesë. Kush ta thot? Atje në ato drejt që i thonë në financë. Po shumë mirë, po dakor, te paske marrë përgjigjen, çfarë do pastaj? Faleminderit i nderuar. Jo, shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Po, mirëmëngjesi. Atëre, kam një problem. Po? Kemi marrë, si marrë kam teku prindri ta, kemi marrë një profesi, po? Ne gjithë fëmijës. Por, unë kam 7 e profesi. Edhe kemi 4, kemi 15, kemi një avokate, na thotë që motra e dojë që e tonë amë ti, na ka qëtë në gjithë, edhe ta kama në pejë. Po? Nuk e gjithë që sa duhet pojë, që duhet pojë. Do bë seanca gjyqësore, kaj zonjë. O zonjë, e para se ju dëgjoj dhe më ndërprerje, nuk e di pse ndoshta për shkak të valve, por nëse dikush ka hapur proces gjyqësor dhe ju jeni pa le përfshirë atë, do shkoni seancë dhe kaq. Dakord? Shumë faleminderit. Shkoj me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Radio Ora po flas. Po urdhoni. Flisni? Përshëndetje. Po lere në poplin të flasim, as janë bëllë një telefonatën ashtuar. Kujt mo? Kazetari e tjo, a qari e ti? A mo vla, që e ke ngritë shtërëm për sot? Po poplit, ma poplit, lere të flasim. Cilin, për shumë, se të lësh poplit, të dëgjosh poplin sa e dëgjoj... A e që ti ku pak më përpara, lere të flasim. Ta dëgjosh poplin ti sa e dëgjoj unë, hu, ku e ku dëgjë?
E, ke numrin aty, ë? Alo? Qishte kjo, ma? Mi, s'ka gjë, s'pas ka ngrën buksi duke. Lero o populli, no, e, po ti... S'du t'jesh nga Korça, se po t'jesh nga Korça, Korçarët janë qytetarë, po dhe ishtë në... Ka Morava. Nga Sandokani, po. Mirë, 04-2344, 720 dhe 069-670-24. Shkojmë telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes, flisni, lutem. Alo? Do i thua shtia, po ti themu. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lero popullin. Ne, kështë po flasë. Urdhroni. Flisni, ju lutem. Alo? Po, urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kisha një problem. Pa tjetër, më thuaj. Vetëm pak shpesë, se s'kemi kohë, ha? Po. Ka më bashkë sorte, ne ka në ushtë 16 vjetë ta një korikë. Në motë, qa mos e delë? Jo, bashkëshortja del vitin e ardhshëm, pra 61 vjeç e 4 muaj. E 4 muaj? Pra do dalë në nëntor të 2022-shit, më kupton? A, i shtojnë 4 muaj, jo 2, e? Jo, 2 i shtojnë nëse do bënd të 61 vjeç këtë vit, më kupton? Falemderit. Edhe juve falemderit, gjithë të mirat. Ora 8:50 minuta, shkojnë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Është larguar, presim pak qaste në 04-2344-720. Dhe 069-670-24. Pse mbyllën në ti lera o popull? Alo? Alo, mirë mëgjes? Mirë mëgjes. Urdhroni. O Klodi? Urdho. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. E fika, e fika, e fika. Po mos e fik, vetëm ule, s'ka gjë. Plisni, ju lutem. Po, po. Ule. E fika. Okej, okay. Aha, dhe? O, Klodi. Po? Ore, jemi dy kjorra me një shpi. Po, ore, grua. Si, nuk shikoni fare? Nuk shikojmë. Po, si... Ta që nuk shikojmë me anë të Shkopit. Esha i Shkopi po, që nga tërgohë rrugët. Mm-hmm. Mirë, po, nga duhe në to i lachet, e nga thonë që ikë të kata specialistat. Specialistat janë larkë. Ne dhe s'kemi ndima tjera. Mm-hmm. Si do bëjmë për... Po duhet plosuar dokumente, zotëri, për fituar, më kupton? Po duhet dokumente, po ne vëzemi do të atje. Po s'keni një të afrëm një person që mund ju ndihmoj pak, se një ditë punë është ajo. Më po kupton? Po guam 20.000 lekë razë në parë. Neve po pra po, e di, nderuar, po që ja vlen pak edhe të shpenzosh, jo, në një shumë kushtë e disë çfarë, por që në fund pastaj do të merë një atër kompensimin e nevojshëm, por duhet bërë dokumente, dhe se s'mund bëhet pa letra. Të marrë vesh që më the. Qeni dikë një të afërm një person aty që me njihni, komshi, nuk e di unë, që të mund t'ju ndihmoj të paktën se një ditë punë është, më kupton? Mirë, Klodi. Edhe një halë tjetër. Po, më thuaj, me ndova se mbarove, po? Kam një shtëpi me vend edhe në shtyllat të Fierit. Aha. Edhe nuk më japin certifikatën. Pse? Ai zoti pron se kam bler atë pron atje. Ëh. Legalizim apo hipotekim? Jo, unë kam bërë shpinë. Po pra po, qëfar certifikatë, legalizimit apo të pronësisë? Si? Më dëgjoj. Po të dëgjoj pra po. Leva tokën. Po. Kam bërë shpinë. Mm-hmm. Edhe në fund fare i zoti tokës. Më thotë se ajo është ullishtë dhe nuk janë azhërnuar ullinjët. A kuptova. Andaj nuk ta japë atë... E qartë. E keni marë përgjigjen pra. Mirë, të falenderoj shumë për telefonatën, dhe shkojmë me tjetër ndoshta të fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Zoti Klodi, mirëmëngjes. Urdhroni zonj. Dëgjoj. Po. Jam një invalide, jam banoj në Durrës. Mhm. Përveç se nuk na marrojnë punë te institucionet të shërbimeve sociale, na dhunojnë na kish trajton sa përdorin dhe fizikën, më çun ke prori, sa për 2 javë dhe akoma unë s'kam marrë punë. Ku do të trajtohem më? E di zonj, ka shumë vonesa. Sa kohë ka kaluar? Me 13 tetor dola unë. Edi jeni në kozë, jeni. Nuk është se jeni jashtë afatit, domethënë jeni në kota afatit ligjor. Po. Të presim edhe pak. Po të them dhe një gjë tjetër. Patjetër. Aty në Durrës te rajoni 4 një punonjës social bashkie me Di Beqa ka përdorur dhunën fizike ke mua, që unë jam invalide. Do, po si e vërtetojnë? Si mund të lejohet një punonjës i tillë
në krye të detyrës sigurisht, që ka bërë me patin jo. Me smur atje. Pa tjetër që jo. Urdo? Pa tjetër që është e ndaluar, sigurisht. Më qënë ke policia, bona deklarat, mirë po aji, gjë që dhe të shkurta aji, jo unë, e shkurta unë dhe ma ka qëtë deklarat si kur është mbyu kë mua bet. I li bishtaja në durës, ati ku bëja kalzimin penal. Ku mund ta gjej unë drejtsin me këtë që bëna ato me mua? Ta denonconin polici, zonjë. Urdo? Ta denonconin polici, them. E, po, policisë drejtova, unë, po, ma, a i kësmojnë telefon, a i lirë me di beqe, dhe gjeti një njeri që më e bëni me puç, ma qyti deklerat kalzimin penal. E, kuptova. Dhe nuk është e pas zishme për momentin, po që unë ati njeri u të ato që ka bëke, mu nuk ja falë në botë. E kuptova. Mirë zonjë, unë falenderoj shumë për telefonatën, ju dhe gjithë tjerëve që u bë pjesë e programit ditën e sotme. Bashkë do të ndalemi për të ritakuar në orën 11. Ciao.